Një panel i ka që të shquar nga aktorë të ndryshëm, pikërisht të fushës së digitalizimit dhe arsimit profesional. Në fakt, arsyeja pse jemi mbledhur këtu fillimisht është daton pikërisht me ditën ndërkombëtare të krimtarisë dhe inovacionit. Në një farë mënyre ne munduara që ta mbajmë këtë lloj tradite në mënyrë të përvitshme, por këtë vit na është bashkuar të kemi një vlerë shtesë këtë vit, sepse gjithashtu ka qenë projekti i Komisionit Evropian Erasmus Plusit që na është bashkuar, ka qenë se kemi fituar projektin e modulit të Jean Monnet, dhe përmes këtij moduli në farë mënyre Erasmus Plusit financon dhe krijon mundësinë që në Shqipëri, sipas përmes këtij projekti, të promovohet më tej agjenda digjitale e Bashkimit Evropian dhe për të parë sfidat që ka Shqipëria për të përqasur kësaj agjende. Sot temë kryesore në fakt do ketë pikërisht periudha post Covid, post le të themi pandemi, e cila të gjithë në një farë mënyre na ka prekur, qoftë le të themi në kështimin shëndetësor, por në fund edhe ekonomik. Dhe për të adresuar pjesën ekonomike, sepse ndoshta për atë jemi ndoshta ekspert dhe kemi paneli është i tillë, do shikojmë mundësinë se si ekonomia e vendit, ekonomia e Shqipërisë mund të fillojë dhe të mëkëmbet në mënyrë të qëndrueshme përmes aplikimit të aftësive digitale. Dhe ku më mirë se sa ne të kemi mundësi që këtë i mëkëmbit ta bëjmë sa më të shpejt, dhe nëse një format dije që mund të jepet në një mënyrë të tillë e përshtatur sipas nevojave të tregut, të ekonomisë dhe të sipërmarrjes shqiptare, është pikërisht të trajnimi dhe asimi dhe formimi profesional. Atëherë, pa humbur kohë, do të prezantoj pikërisht të ftuarit që kemi në këtë forum sot, dhe më pas të jap fjalën një për një mënyrë që të kuptojmë këvështimet e stilit të tyre. Atëherë, unë kam të me mua sot Fatjon Dargoshit nga Skills for Jobs, kam Edlira Mojdinin nga ISI Albania, për marrës të pasradhës, kam Olgeta Manjoldi nga Bafin Group, kam Hatice Bilbashi nga Albania ICT Academy, nga arsimi le themi profesional në trajnimit, Shqipi Berisha nga Tumo Center Tirana, dhe Enon Gjela nga UNDP. Enon, faleminderit, faleminderit gjithë që keni ardhur. Atëherë, më fillojmë një herë me Fatjonin, i cili mund të ndajë me neve konversimin e tij në lidhje me aspektet e ditës sotme. Përshëndetje të gjithëve. Shumë kënaqësi, Erion. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Tema është shumë e bukur, më relevante se sa kur ndoshta. Kënaqësi që do mund të ndaj një dy refleksione sa personale, pa që edhe të lidhura me punën që ne bëjmë çdo ditë në projektin Aftësi për Punë, një projekt i qeverisë zyriane që implementohet nga Swiss Contact, i cili prej 5 vitesh po mundohet të promovoj mënyrat e reja të nxënit duke integru teknologjitë e edukimit në procesin e mësim dhënjes e mësim nxënjes. Do doja t'ju ftoj gjithë që t'i bashkoni këtij reflektimit tim duke menduar këtu dhe 5 vite më vonë. Gjenerata Alfa, ata që janë lindur në vitin 2010 e mbrapa, do të futen në arsimin e mesëm të lartë në shtator të 2025-s në programe të ndryshme studimore, si në përgjimnaza, ashtu dhe në shkolla profesionale. Për mua ky është momenti i parë i mendimit. Unë kam dy fëmijë, njëri prej cilëve ka lindur në vitin 2011 dhe çdo ditë në punën time, por dhe mënyrën se si mendoj si njerëz, si qytetar aktiv, e mendoj gjithçka në këtë pikpamje. Si do jetë drini i qasur i ftuar në institucionet arsimore ku ai do të shkojë. Mënyra se si gjenerata alfa e merr informacionin dhe se si ndërvepron njëri me tjetrin në fakt dhe me botën që i rrethon definon profilin e tyre si nxënës. Pra kjo është, të thosh, piknisja e çdo diskutimi i ton. Kush është klienti në shkollat? Çfarë do të qofsh, ato arsimit përgjithshëm apo profesional. Klienti është gjenerata alfa, një gjeneratë e cila përthith informacion, ndërvepron me veten dhe me botën duke përdorur teknologjitë e informacionit. Dhe në gjykimin tim, institucionet arsimore në të gjithë botën, pavarësisht një vend në zhvillim, i zhvilluar apo në sfidat e veta,
duhet me u përgatit në më të mirën e tyre të mundshme për me i shërby kësaj gjenerale, të cilët mendojnë dhe flasin, unë po e quaj një gju, të cilën edukatorët, mësimdhënësit e institucioneve të arsimit profesional, po themi, në të gjithë botën në zhvillim, vetëm kanë një farë ideje që kjo gju ekziston. Pra mendoni nëse keni në familjen tuaj të afërt një mësimdhënës që mbase jep edhe mësim në një shkollë profesionale publike apo jo publike, çfarë din ata, sa e njohin këtë gjuhën që flasin gjenerata alfa. Pra këta fëmijë që i kanë sot maksimumi 11 vjeç. Kjo është piknisja. E dyta, pandemia ka shkaktuar një ndryshim të madh në mënyrën se si ne mendojmë dhe i qasemi teknologjive dhe teknologjisë informacionit, po themi, në fushën e arsimit. Virusi i COVID-19 në fakt ka diktu një përshpejtim të përpjekjeve të miliarda njerëzve në gjithë globin për me u angazhu në të mësuarit përmes teknologjive digjitale dhe ritmi me të cilin ata po zbulojnë fuqinë e kësaj teknologjie është jashtëzakonshëm. Niveli i investimeve të sektorit privat në kapacitete serverash, në shpejtësinë e internetit, në pajisje, kostot që po ulen edhe më shpejt, po themi, se sa zakonisht të pajisjeve të teknologjive kompjuterike, ka qenë më shpejt gjatë 12 muajve të fundit, ose 13 ndoshta, se sa në të gjithë dekadën e kaluar. Pra, gjenerata alfa dhe zhvillimet e jashtëzakonshme në këtë vit prej pandemisë, janë dy faktorët kryesorë që na bëjnë tash të mendojmë kur flasim për inovacionin, teknologjitë, digitalizimin në arsim. Kalojmë tek një element i tretë që unë po themi në punën tonë përditshme bashkë me skuadrën mundohemi të analizojmë si kanë reaguar vendet në zhvillim dhe institucionet e arsimit profesional gjatë kësaj periudhe. Çfarë ne shohim çdo ditë, te rasti më konkret ishte në Shqipëri, po themi në shkollat profesionale ku ne punojmë shumë afër. Pam që gjatë këtyre 13 muajve, ne kishim agjensi kombëtare që investonin aq para sa çmundin në infrastrukturë të internetit në shkolla, kompjutera, trajnimi mësuesve kështu ashtu. Gjithashtu donatorët, partnerët e Shqipërisë investuan shumë para duke ndryshuar ndoshta edhe buxhetet e përditshme që ne kishim për me u akomodu, po themi, këto nevoja të reja që lindën. Kishim kaq shumë mësues që nuk dinin se çfarë është WhatsApp-i dhe ja thonin emrin në gjithë platformash nga më të ndryshmet, po u bën mjeshtra të WhatsApp-it. Dhe sa kaloi WhatsApp-i kuptuan që s'bën asnjë gjë në fakt WhatsApp-i për me mësu, po duhet me shku te Zoom-i. Po i them emrat shumë në mënyrë të tillë, po për të thënë këtë gjë që të gjithë mësuesit që s'na shkonte kur mendja në projektin aftësi për punë kur filluam të investonim shumë miliona enë dhe lira e din kur filloi projekti aftësi për punë fazën e parë, ne kishim ëndrrën që të promovonim mësimin digital si pjesë e mësimit kombinuar. Dhe me të drejtë edhe qeshnim me njëri tjetrin se si do ja dalim ne që kujtojmë në shkollën e Lezhës apo në Mirëdit apo këtë andej do flasim për një klasë të mësimit kombinuar. Në fakt ne pam që nevoja, që ju drejtuam të gjithës, bëri që kaq shumë mësues në fakt të përdorin përdit teknologjinë sepse ishte vetëm në mënyrë ndërvepru. Pra, edhe këta mësimdhënësit, edhe këto institucione të cilat ne gjithmonë në realitetin tonë përditshëm edhe i gjykojmë, ndoshta edhe për mirë gjithmonë, në fakt na tregun që kur ka nevojë, kur njerëzit kanë motivin, ambicia fillon dhe zhvillohet aty dhe njeriu bën çudin dhe sot jemi në një situatë që mund duket e çuditshme që kemi një platformë që ne e quajmë Mësovet që ka diku nja 7500 nxënës tashmë të arsimit profesional, diku nja 820 mësues të cilët e përdorin për ditë, kemi materiale digjitale të zhvilluara nga këta mësues në fakt, me një asistencë teknike sigurisht nga një ekspert pedagogjik, nga një ekspert i teknologjisë informacionit, por sot po ndodh mësimi jo gjithandej, por po ndodh rëndom tashmë në të përditshmen e vet, mësimi në një platformë të mësuarit online. Në punën tonë të përditshme kemi filluar të mendojmë tash, okay, si mund të bëjmë që përveç asaj
orës mësimore sipas kurrikulës që zhvillohet në platformë, aty ku ka qenë pamundur deri para pak ditësh të takoheshin fizikisht mësuesit me nxënësit, si t'ia bëjmë që ne të krijojmë materiale ekstrakurrikulare. Dhe këtu po flasim për kurset masive online të edukimit online. Dhe na duket sikur çdo ditë më shumë po bëhemi edhe më të aftë vetë si teknicien të kësaj fushë tashmë, që të demokratizojmë pak mënyrën se si zhvillohen materialet didaktike, se si shpërndahen ato, se si bëhen të aksesueshme tek njerëzit, dhe kuptojmë që është shumë e thjeshtë në momentin që ti fillon të investohesh edhe ke një institucion që përpiqet për një farë periudhë kohe për të përfshirë teknologjinë në procesin e përditshëm të mësimdhënies, saqë bëhet më lehtë të bësh mësimin përmes teknologjive sesa pa to. Dhe këtë ja u them me bindje të plot. Mund të duket sikur po them ca fjali boshe, po ja u flas nga eksperjenca e përditshme që po shoh në shkolla, që dikur nuk besoja kurrë se do ishin në gjendje për me e përftu në këtë mënyrë, me këtë ritëm, fuqinë e teknologjisë për procesin mësimor. Kam shpresë, kam besim që teknologjia do na ndihmojë shumë të demokratizojmë procesin mësimor dhe lëndën, po themi që u vjet në dispozicion njerëzve, dhe ndoshta ky do të jetë edhe një moment shumë i bukur për të kapërcyer atë ngërçin që ne kemi pas shumë dhe vazhdojmë të kemi, nxënës të paangazhuar në klasë. Teknologjia, siç po flisha që parë, që është një gjuhë me të cilin ta përthithin informacion dhe ndërveprojnë me njëri tjetrin, është një mjedis më komod për të rinjt, për fëmijët. Dhe ndoshta, duke përdorur më shpesh teknologjinë, edhe mësuesit do të jenë më të çlirët, duke mos menduar gjithmonë që janë një librari lëvizse në qytet, që kanë vetëm ata informacione, se tashmë sa të hapësh një tabletë apo një telefon smart, informacioni është i gjithë aty. Dhe nuk ka nevojë që mësuesi të jetë duke diktuar, pra të jetë diktator, por është në fakt duke ndihmuar nxënësin se si ta kuptoj, ta procesoj dhe të diskutoj me nxënësit të tjerë në klasë, tashmë jo vetëm fizikisht, si një mënyrë për të kultivuar më shumë ide, për të gjetur më shumë zgjidhje dhe për të bërë qysh herët në fakt një profesionist i ri i asaj fushë. Kërkoj falje se era gjatë, por paga shumë këtë, si thosh ato refleksionet e mia se si unë e shoh në të përditshmen e punës që ne bëjmë tashmë, digitalizimin që futet në punën e përditshme të mësuesve të institucioneve të arsimit profesional ku ne po punojmë dhe të nxënësve. Inshallah do shohim një përgushtim po kaq serioz mësuesve që kur të kaloj periudha e këti distancimi fizik të detyruar, ne mos ta lejmë kaq që themi hajtë ashtë të kthehen në klasë, të marrim shkumësin e bardhë dhe drasën e zezë, pika zezë, por të vazhdojmë të përdorim teknologjitë e informacionit si një mënyrë për të promovuar mësimin e kombinuar, që ka mediume të ndryshme që e bëjnë çdo ditë e më tërheqëse atë lëndën apo atë grup lëndën që një nxënës don me përftu. Shpresoj që të kem thënë një dy gjëra që janë me vlerë për audiencën dhe i gatshëm pastaj nëse ka një pyetje për mua. Falenderoj Erion. Atëherë falenderoj gjithashtu. Falenderoj pikë së pari që vendosën në kontekst të gjërë pikërisht digitalizimin, duke marrë këndvështrimi afatgjat dhe jo ndoshta ajo mënyra klasike që shumica veprojnë thjesht të mbyllin, le të themi, problemin e sotëm dhe nesër nuk ka problem. Kështu që duke përmendur gjeneratën alfa dhe duke menduar pikërisht çfarë aftësish i duhen mësimdhënësit nëse dej, tjetë përgatitur për këtë brez, dhe në mënyrë që ky brez tjetë interesuar për dijen dhe të ketë të vazhdoj, le të themi, ai këvështrimi e marrëdhënia që gjithmonë mësimdhënësi është aty për të treguar rrugën dhe jo thjesht si bëjmë më parë, që duhet të ishte aty për të diktuar një për një, fjalë për fjalë atë që materialin që është për të dhënë. E parë pastaj në këvështrimin se sa interesante është pikërisht jo vetëm digitalizimi përsa i përket aftësive që i duhen si përmarrjes, por duke ndikuar pikërisht rritjen e cilësisë së mësimdhënies, atëherë brezat e rinj jo vetëm që i bëjnë të aftë për të mësuar aftësi digitale, dhe po pikërisht kjo le të themi ndikon në çdo lloj aftësie të tyre. Kështu që dhe kjo do të ishte patjetër ekonominë më tej. Faleminderit që ndan me ne eksperiencën që patët me themi shkollat mesme profesionale. Patjetër në fund do jetë interesante për të parë dhe ndoshta do një program konkret çfarë
dhe po praktik më konkrete që më keni më ndarë me ta. Po kaloj fjallën Edlirës, nga Resi Lubenje, për ndarë dhe jo eksperiencën e saj gjatë atyre viteve pikërisht në të fushë. Faleminderit Erjon, faleminderit gjithve. Sikurse edhe Fationi e përmendi, askush ndoshta ose personalisht para shumë vitesh nuk e kisha menduar që do vinte një ditë e tillë ku teknologjia dhe digitalizimi do të ishte kaq pjesë e rëndësishme jetës sonë, por tani e them me siguri që ardhmja është kjo dhe nuk ka dyshim për këtë. Fationi foli për të mësuarit në formë digjitale, që është mjaft e rëndësishëm. Megjithatë, këto aftësi që fitohen nga të mësuarit në shkollë apo në format të tjera gjejnë zbatim vetëm në një ekonomi digjitale. Kështu që dhe ky është një element mjaft i rëndësishëm i digitalizimit. Prandaj edhe në prezantimin tim unë do doja të ndaja disa eksperienca që ne i kemi të përjetuara në projektin që është një projekt përsëri Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim dhe që implementohet nga Helveta, Swiss Inter Corporation dhe Partners Albania dhe që ka për synim punësimin e të rinjve. Dhe këtë gjë ne e adresojmë në tre drejtime kryesore, atë të krijimit të vendeve të reja të punës ku rëndësia këtu i vjet mbështetjes së sektorit privat për të rritur, për të sjellë inovacion dhe për të hapur vende të reja pune. Komponenti i dytë është ai i aftësimit të të rinjve, që shkon në një linjë me atë që foli Fationi, por që këtu target grupi janë ofruesit privat, në ndryshim nga Skills for Jobs janë ata publik. Si dhe komponenti i tretë, jo më pak i rëndësishëm, është ai që bën lidhjen midis punëkërkuesit dhe punëdhënësit, pra shërbimet e ndërmjetësimit apo shërbimet e karrierës, të cilat fatmirësisht edhe këto sot janë drejtuar mënyrave digitale të ofrimit. E kam filluar prezantimin me një foto, nuk e di besoj të shohin dhe pjesëmarrësit, është një pajisje robotike, dy vite më parë, një grup të rinjsh nga Shqipëria, shumë të rinj, mund të them më i riu prej tyre ishte 14 vjeç, morën pjesë në një konkurs ndërkombëtar për robotikën dhe ku tema ishte oqeane të pastra. Dhe ky grup fitoi çmimin e dytë në atë konkurs ndërkombëtar. Dua të them me këtë, dua të them që Shqipëria ka vërtet talente dhe pavarësisht vështirësive që ne hasim në aspektet e të mësuarit apo në aspektet e prezantimit të teknologjive digjitale si në mësimdhënie apo dhe në biznes, unë mendoj që kapacitetet dhe talentet janë dhe ato duhen mbështetur. Për të kaluar më tej tek ajo që ne trajtojmë në projekt për sa i takon digitalizimit në aspektet e trajnimit, unë e thashë dhe më parë, puna që ne kemi kryer me partner nga sektorët privat, janë nga sektori privat, dhe ata kanë qënë, si tuash, avantgard, edhe për para pandemis, kanë arritur të sjellin ndryshime në punën e tyre duke prezantuar metodologjitë të mësimit online. Kjo fillimisht nisi si një nevojë për të arritur dhe grupe që ishin në zonat rurale, pra jo vetëm në Tiranë ku ata vendoseshin, po edhe për të arritur në zona të tjera më të thella. Dhe kur COVID-19 goditi mbar botën edhe Shqipërinë, i gjeti ata disi të përgatitur. Megjithatë, risitë të tjera janë prezantuar gjatë kësaj periudhe, për shembull mund të them sa e vështirë është të bësh një kurs trajnimi në turizëm, sepse mund të bësh disa aspekte online, por jo gjithçka mund ndodhi online, ka nevojë për pjesën praktike. Dhe disa nga partnerët që ne kemi bashkëpunuar po kanë prezantuar ide mjaft inovatore, si për shembull po marr një rast Akademia Aga, ku ata kanë prezentuar përveç të trajnimit online, edhe një, mund të quaj një kamion me një guzhim brënda, i cili shkon qytet me qytet, apo fshat me fshat, ku pjesëmarrësit i vinë për këtë trajnim, për të bërë atyre trajnimin praktik. Pra, duhet të them që nuk kanë munguar inovacionet në këtë fush edhe për sektor që nuk janë komplet IT. Për të vazhduar më tej, do doja të ndaja edhe një studim të fundit që është bërë nga Ames International dhe The Dynamic Partners në Shqipëri, ku dhe ne mbështetëm këtë studim bashkarisht, për të analizuar cilat ishin pasojat e COVID, dhe ky studim u bë me rreth 180-175 biznese,
si dhe cilat ishin masat që kishin marrë këto biznese dhe cilat ishin ato fusha të trajnimit që ata shikonin për të ardhmen. Është, mund të them, ishte mjaft interesante të dëgjoje që për një pjesë të bizneseve COVID-i kishte pasur impact negativ, për një pjesë të tyre dhe mund ta marrim me mend për cilën, për ato të sektorit të IT-s kishte patur oportunitete, pra kishte pasur impact pozitiv. Gjithashtu lista e trajnimeve ose skillse aftësive që ata prezentonin për të ardhmen ishin të gjitha aftësi digitale. Pra në asnjërin prej tyre ti nuk shikojnë në element jo digital. Pra ky ishte prioritet. Me këtë dua të them që bizneset tashmë janë mjaft ndërgjegjësuara për të investuar në këtë fushë dhe ky është një informacion mjaft i rëndësishëm edhe për ata që ofrojnë arsim apo formim profesional. Tani le të vim tek një element që unë e preka në fillim, që është ai digitalizimit në biznes dhe siç e thash, këto skillse nuk mund të aplikohen nëse nuk kemi një ekonomi digjitale. Ktu mund të flasim për aspektet të teknologjisë. Për shembull, nga eksperienca jon mund të flas për bimët medicinale dhe aromatike në Shqipëri, që është një nga produktet mjaft konkurruese të tregut shqiptar në botë. Së fundmi janë prezentuar teknologji të reja për sa i takon aspekteve të mbasthjes, të tharjes, pra të mbasvjeljes së bimëve medicinale. Dikur ato thaheshin nëpër baçet e fermerëve, dhe kalonte pula, qeni, macja, dhe ato dëmtoheshin, pra cilësia e tyre dëmtoheshe dhe binte dhe çmimi i produktit që shiteshe më pas. Tashmë bizneset kanë prezentuar dhoma tharje. Dhe këto janë dhoma që kanë një teknologji, po të shikoni është një foto aty që është një grua e re e cila po komandon këtë dhomën e tharjes. Dhe kjo ka qenë dhe një shtys për të rinjt që duan të punojnë, që vinë nga zonat rurale, duan të punojnë në sektorin bujqësor, por që nuk e kanë dofta fort për zemër të thajnë bimët medicinale në baçe, por është ajo që tha Fationi, kanë dëshirë të merren me teknologjinë, pra të jenë pjesë e aspekteve digjitale edhe në punën që ata bëjnë. Ose për të kaluar më pas në aspektet e e-commerce, ose derjeve online, si të themi, ku ka shumë tashmë bizneset të vogla që janë ndërgjegjësuar për përdorimin e tyre. Pra në çështë bizneset e mëdha e kishin filluar deri diku këtë praktik, tashmë bizneset të vogla gjithashtu janë ndërgjegjësuar dhe po e praktikojnë. Gjë që ndihmon, lehtëson dhe rrit punën e tyre dhe rrit produktivitetin, efikasitetin dhe krijon mundësi për më shumë të ardhurat dhe pastaj edhe për hapje vendesh të reja të punës. Për të kaluar tek cyber security, është dhe një nga prioritetet e agendës europiane për Ballkanin perëndimor, siguria e informacionit online. Është mjaft aktuale, mendoj, dhe tashmë janë marrë disa masa mjaft të rëndësishme si në institucionet publike, ashtu dhe në ato private, për të investuar teknologji dhe personel të dedikuar për cyber security në biznese të bankave, sigurimeve, pra biznese të llojit që përpunojnë informacion personal dhe sensitiv. Gjithashtu nga ana tjetër, prezantimi këtyre risive, pra i cyber security në biznes, rrit dhe imazhin e Shqipërisë si një vend për të bërë biznes, pra si vend i sigurt për të bërë biznes. Prandaj edhe ky aspekt është mjaft i rëndësishëm. Për të kaluar për marketingun digital që kanë përshtypjen e njohim të gjithë që aplikohet, por që kohët e fundit ka zënë shumë vend në sektorin e turizmit, deri në turet virtuale, po përgatiten për të promovuar Shqipërinë si destinacion turistik apo vendet caktuara, rajonet caktuara të Shqipërisë. Dhe jo më pak e rëndësishme për të folur për standardet. Përsëri do t'i kthesha sektorit të bujqësisë ku për shembull për të aksesuar tregje me vlerë të lartë, siç janë ato tregjet europiane për të shitur fruta perimet shqiptare, prodhuesit dhe eksportuesit duhet të aplikojnë standarde. Për shembull është standardi Global Gap. Dhe që të kesh standardin Global Gap, duhet të kesh edhe disa teknologji që ndihmojnë për arritjen e këtij standardi, siç është teknologjia e paketimit me përmasa më të vogla të produktit dhe jo me thas të mëdhej, siç bëheshet dikur për t'i eksportuar. Dhe kjo sërish prezanton teknologji të reja, fal këtyre standardeve dhe jep mundësi të rinjve të punojnë në këtë lloj profesionesh ku ata përdorin teknologjinë.
Dhe së fundmi desha të prek edhe pjesën e shërbimeve të nënkontraktuara apo ato që ne rëndom e quajmë call center, por që në fakt nuk janë vetëm call center, por janë shërbime të nënkontraktuara dhe nuk kanë vetëm si synim marketimin dhe tërheqjen e klientit, por bëjnë dhe shërbimet nënkontraktuara të sektorëve të financës, të HR-it, juridike, apo dhe të zhvillimit të softuerve, të IT-s. Prandaj dhe nevojat janë shumë të mëdha aty për rritje kapacitetesh, por edhe për gjetje tregjesh. Dhe e fundit që doja të prekja është në shërbimet e ndërmjetësimit, që unë përmenda për punë, dhe këtu kanë gjetur vend, ka gjetur vend digitalizimi. Së fundmi të gjithë të rinjt dhe marshkas këtu të bëj dhe ndofta një optim përsëritës, mund të gjejnë në shërbimet këshillimit të karrierës online në portalin karriera.tirana.al. Është një investim i bërë bashkarisht me Bashkinë e Tiranës dhe ku të gjithë informacioni është available dhe i aksesueshëm online nga kushdo, pavarësisht se dikush mund të zgjedhë dhe të shkojë personalisht në qendër. Dhe kjo ka gjetur aplikim edhe në disa ofrues të tjerë privat, siç është portali Expert Lane, apo edhe në universitete ku është zhvilluar manuali i studentit për këshillimin në karrierë, i cili është gjithashtu online dhe i aksesueshëm dhe nga ata studentë që nuk janë pjesë e atyre universiteteve që ne kemi mbështetur, dhe këtu mund të përmend Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës apo Luarasin në Tiranë, dhe së shpejti do të jetë edhe Universiteti i Tiranës. Në fund, do doja të mbyllja në që ose mund të agaloni të kvotaja fundit me përveç kolegës time dhe mua, ekipi tjetër janë ekipi atyre të rinjve që unë përmenda në fillim, që ishin pjesëmarrës të fitues të çmimit të dytë në konkursin Global Challenge me temë Oqeanet të pastra dhe që fituan në si që thash çmimin e dytë dhe e ardhmja janë këta të ri, si që tha dhe Fationi dhe investimi duhet tjetë e kata. Me gjitha të unë do thoja që nuk duhet të arëm dhe brezin tonë, sepse kur këta të keni isur ka i shumë për para, ne dojmi shumë brapa, kështu që duhet të punojmë në disa, do themi, rrugë paralele. Ju faleminderit. Edlira, shumë interesante prezentimi juaj. Në fakt, unë jam shumë sigurt që se cili për jush ndoshta do kishte nevojë për një vëmendje të posaçme dhe ndoshta pikërisht një aktivitet të tillë të veçantë, dhe ndoshta duket me seri, sepse se cili për jush ka punuar kaq shumë vite dhe në kaq shumë fusha që cilat janë me shumë interes për sa i përket digitalizimit të vendit tonë. Dhe më dje programi juaj ishte kishte një elementin tjetër shtes në fakt, që pikërisht shkonit tek sipërmarrja dhe i ofronit atyre pikërisht dhe mundësinë e inovacionit. Çfarë është më bëshëm interes, më shtatë diskutim për në fund, ishte pikërisht fakti që shumë sipërmarrje shqiptare e shikojnë ndoshta teknologjinë që po me interes, por ndoshta jo aq sa të jenë të gatshëm të investojnë në të. Por pasi themi marrin grante apo forma të caktuara ndihmë të ndryshme nga projekte si puna juaja, atëherë shikojnë që në fund rezultati është shumë pozitiv. Ai sa ndoshta do kishte liverdisur nëse mund të kishte investuar edhe me fondet e tyre. Kështu që ndoshta kjo le të themi thirrje do ishte interesante për gjithë sipërmarrjet shqiptare, mos presim projekte apo programe, sepse në fund dhe çdo le të themi aktivitet rrisi që ata prezantojnë në sipërmarrjet e tyre përkthehet detyrimisht në avantazh konkurues. Është shumë e drejtë. Është shumë e drejtë ajo që sapo përmende dhe pikërisht qëllimi i disa pilotimeve që bëhet me disa biznese, nuk bëhet thjesht ose nuk them, dua të them ata nuk e marrin këtë iniciativë thjesht për arsye të granteve, po ata kanë një vizion që duan ta bëjnë këtë gjë. Granti këtu ose mbështetja financiare që nuk është ndofta gjithmonë financiare, është edhe know-how, pra nga ekspertizë huaj për shembull. Këtu ndan atë si thua riskun e investimit të një gjëje të parë që dhe ata vetë nuk janë sigurt për suksesin. Dhe në moment kur kjo gjë vërtetohet që është e suksesshme dhe sjell të ardhur, atëherë kjo bëhet shkas për një promovim më të fuqishëm dhe pastaj për të arritur atë ekonominë e shkallës, si themin, e scale. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë për faktin që fokusi juaj është tek sipërmarrja, inovacioni që mund prezantohet në të, tek aftësimi i të rinjve dhe pikërisht tek pjesa që kanë nevojë të rinjt
për të ditur se cilat janë mundësitë e tyre në të ardhmen dhe cila është karriera e tyre në vijim dhe pikërisht kanë mundësi të zgjedhin karriera cilat shkojnë për shtat ekonomisë në rritje dhe përmirësimin e saj optimization. Ashtu siç të përmenda letim programet tuaja që janë shumë interesante dhe mund të flasim letim pafundësisht dhe një seancë të posaçme. Po tillë është pikërisht dhe UNDP-ja me iniciativat e veta. U kam kënaqësinë pikërisht të ftoj Enën të marrë fjalën dhe falënderoj edhe një herë që do të duhet besoj që anulloj disa takime të rëndësishme engas për të qenë këtu me ne sot. Enën, faleminderit. Faleminderit, ishte e thënë fakt që ti ishe këtu sot. Edhe më vjen mirë se për mua është takimi i parë që po bëjmë publik pas një vidi e ca. Kisha harruar se do të thotë vish në Tiranë me makinë, të parkosh makinën dhe të arrish në kohë një vend. Kështu që besoj që kjo do jetë një kthim normalitet me shpresë. Vjen mirë që jam këtu sot edhe me thënë drejtën më pëlqejnë këto lloj organizimesh, siç ka ndodhur dhe së fundmi, sepse kemi një shans që të diskutojmë disi jashtë atyre kuadrëve tona të përditshme dhe të kemi mundësitë dhe të shkëmbejmë informacion edhe me të tjerë përveç se për shembull me Fationin, me Dirën ne takojmë për herë dhe me partnerë tjerë. Duke lexuar pak është do ishte shumë e thjeshtë për mua të flas për politikat, për sistemin edhe për gjërat që ne bëjmë si UNDP në arsim profesional. Po do ta filloja në fakt me një element shumë thjesht duke marrë shkasën në shkratan kolegët. Po të shkojmë me një sër shumë thjesht sot në LinkedIn, sikush janë aftësitë të duhura që do i ketë nevojë tregu i punës deri në 2030. Flasim data science, flasim për artificial intelligence, flasim për design, për një pjesë të madhe të tyre kanë një element shumë të madh digitalizimi. Nga ana tjetër, ka dhe ca aftësi të tjera që jo shpesh janë nga ato që nuk mësohen me kurrikul, po kanë përshtypjen që dalin si rrjedhoi e një formimi afatgjat jetësor, që ka të bëjnë me zgjidhjen e problemeve, ka të bëjnë me creative thinking, mendimi kritik edhe kreativ, analitik, apo inteligjencë emocionale. Janë sa gjëra që unë mendoj duhen parë në këtë kontekst për para se të shkojmë tek aftësi digitale. Ne mund të investojmë plot në ICT, në investojmë plot në hardware, po në qoftë se nuk kemi bazat dhe brezjeri, alfa që përflit Fationi, nuk ka bazat e që t'i vendos këto lloj aftësish digitale në funksion të një ekonomie të ardhshme, atëre ne kemi diçka që na mungon në të gjithë tablon që flasim. Si UNDP, unë shumë shkurt do desha të them që UNDP është një organizatat në kapitame globale, ka vendosur një person që quhet Chief Digital Officer. Ka emëruar një person që është in charge globalisht për digital agenda të UNDP-s. Është bërë një strategji digitale duke folur për iniciativa të tipit blockchain apo të Internet of Things, që janë duke u futur shumë tani në vokabularin e zhvillimit. Tani kjo është ajo që ne po shkojmë në të ardhmen dhe kam përshtypjen dhe ne s'duam dhe ekonomia shqiptare do i afrohet pak a shumë kësaj të ardhmeje. Problemi është që ku jemi ne tani. Me ndihmën e kolegëve thjesht nxorën ja dy shifra shumë të shpejta, edhe jam vjen mirë ty që kemi edhe profesorë në histori privat, po anketa e Instatit për ICT në përdorimin e ICT-s në ndërmarrje tregon që ndërmarrjet në Shqipëri përgjithsisht investojnë në një vend shumë të madh për përdorimin e kompjuterëve, 93.3% apo me internet access që janë 98.2%. Dhe tani vjen pjesa interesante. Sa prej punonjësve të tyre ndërmarrjeve përdorin kompjuterin në punë, në mesatare përgjithshme është 27.2%. Okej? Okay? Do të po flasim për një diferencë shumë të madhe. Po flasim për një investim apo një si thua është një njohje e potencialit të investimit për kompjuter dhe për IT nga kompanitë shqiptare, por nga ana tjetër shikojmë që përdorimi kualitativ i këtyre aftësive apo i potencialit që kanë këto hardware është komplet nivele shumë të ulta. Tregon që sistemi ose do të thotë ka
shumë analize që mund të mbi bazë të informacioni, po ajo që është e rëndësishme për treguar që ka një gap shumë të madh, ka një potencial shumë të madh që këtu duhet të mbyllur me anë të investimit në arsim, qoftë arsim profesional, po qoftë dhe arsimin e lartë. Unë po shikoj edhe shifrat e arsimit edhe të arsimit profesional në ICT, edhe të numrit të diplomuarve në IT. Me thënë të drejtën, ka një rritje rreth viteve të fundit, nga 2017-a, nuk jam ende i qartë se sa kjo rritje është përfaqësuese në krahasim me rajonin apo me mesatarën e BE-s, por fakti se ku është sistemi privat sot tek ne, ndërmarrja dhe përdorimi këtyre aftësive, tregon që ka një potencial shumë madh për rritje edhe më të madhe. Nga kjo pikpamje, unë mendoj që do ta mbyll me pjesën që është shumë e rëndësishme që të flasim për digitalizimin edhe për arsim profesional, po në qovë se duke e iqëm një anë argumenti që arsim profesional në Shqipëri ka pasu një lojë reputacioni jo fort pozitiv, ka të requr gjithmonë ata që quen underachievers, që nuk shkojnë në shkollën e mesme. Kjo gjë është duke ndryshuar me shpresë të ndërhyrjeve apo të ajustimeve politike që janë duke ndodhur dhe institucionale, por e rëndësishme është që, dhe unë i kthehen gjithmonë ti argumenti, bazat e formimit të brezit të arshëm fillojnë në moshën 3-6 vjeç. Në qovë se nuk fillojmë nga kjo mosh me investimin për aftësit që thash kognitive, në mënyrë që në të ardhme këto aftësit të shërbejnë për ajustimin dhe aplikimin sa më të sakt të njohurive digitale, atëherë ne nuk e kemi kryer punën tonë edhe si praktikcient të zhvillimit, po edhe duke situar është nxitur politikë bërjen që të investojmë më shumë nga kjo pikpamje në nivel sistemik dhe jo thjesht në nivel kurikul të përkohshme. Faleminderit. Ne do të falenderoj që ndatë me ne pikërisht disa nga iniciativat që UNDP-a ka ndërmarrë për sa i përket arsimit profesional dhe shumë interesante dhe disa nga pikat përkatëse. Pa tjetër që të shikojmë larg 2030-ën, të gjithë se dhe gjithashtu dhe Bashkimi Evropian pjesë strategjisë vetë ka dekadën digitale që e quan 2020-2030, pikërisht për të parë cilat janë aftësit që në duhen për të arritur aty. Dhe pa tjetër që nëse shikojmë në këtë lloj këmbëvështrimi, që është mënyra e duhur, që është gjenerata alfa që përmendëm pak më parë, duhet pikërisht të fillojmë që tani të shikojmë që të japim atë aftësitë që duhen të rinvetan, që të përdorin të mirë, nëse do të quanim, që është teknologjia digitalizimi, në mënyrë sa më organike, në mënyrë sa më në koherencë me rritjen e qëndrueshme të ekonomisë së vendit tonë. Me shumë interes, pikërisht për të përmendur dhe fakti që pikërisht reputacioni i arsimit profesional po ndryshon, dhe ne një nga arsyet në fakt efektet anësore të këtij takimi është pikërisht dhe kjo, për të dhënë një hon arsimit profesional dhe formimit profesional, për të kuptuar që nëse duam të kapim trenin ku shumë prej nesh të moshës, le të themi, të viteve, le të themi, 80, le të themi, ose 90 e poshtë, le të themi, kemi nevojë që të kam i të tremë sa më shpejt dhe kjo është një nga mënyrat më të mirat gjithashtu. Pra nuk është vetëm një element që duhen të rinve, por është gjithashtu dhe për të bërë një loj upskilling apo të rritrajnimin e brezit të cilit le themi spati mundësi të bënde këtë loj trajnimi në shkolla kërë ishte në momenti. Është me shumë interes në fakt përse përket Shqipëris, me që mi se ndatë disa statistika për kace nga Banka Botërore, që gjithashtu përmënë që në vëndet e rajonit, në të gjashën e Balkanit Perëndimor, gjithashtu biznesi shqiptare, me që se përmënda aty, që me që po përdorin shumë pak teknologjinë që kanë në dispozicion dhe jo në nivele të avancuara, por gjithashtu fillojmë nga elementet bazike, si që mund të jetë një faqe webi, për prezentuar vetën e tyre, për mos fol pastaj për R&D-n, për zhvillimin dhe kërkimin që është në niveli më i ulët i investimit në gjithë rajonin. Ai i sipërmarrjeve shqiptare për të investuar në kërkim dhe zhvillim brenda sipërmarrjeve të tyre. Është 2% në krahasim me 10 që është standardi dhe në krahasim me 4-5 që janë vendet e rajonit. Kjo që jemi pothuajse gjysmë e nivelit të saj. Po. Të lutem. Se e në të falenderoj që e hapë këtë temën e
perceptimit, po themi të shoqërisë në lidhje me arsimin profesional. Një dhënë që mu më bërë shumë për shtypje për para ca ditësh, po shkruan në progres raporte, dhe vërejmë që nga 6.25 që ka qenë nota mesatare në shkollat profesionale në 2016, kur ne kemi filluar punën tonë, në 2020-2021, në fillimin e vitit akademik, mesatarja kështë shku 7.23. Pra, shohim shumë e shumë tashmë, sidomos në ICT, apo në disa profile të tjera studimi në arsimin profesional në zonës që janë me mesatare 9 e sipër, por nëse mesatare ka ardhë në 7.23, atëherë po flasim për klasa ku mund të bëhet, në disa drejtime të faktë mund të bëhet mësimi mirë. Një gjë që po fillon në këtë vit të arshëm akademik është programimi tashmë në arsimin profesional. Është një zhvillim shumë interesant sepse kompanitë ishin shumë skeptike kur ne e hapëm këtë temë para 3 vitesh, se thoshte çfarë do bëjë 16 vjeçari. Tashmë edhe kompanitë të gjindura në këtë pikë halli ku janë se kanë nevojë për burime njerëzore, janë më mendje hapura dhe sa fillon ti e mendon atë gjë patjetër kupton që edhe një 16 vjeçar në programim mund futet se futet shumë edhe më herët. Po hapet multimedia në vitin e ardhshëm akademik. Edhe këto janë profesione që i tërheqin, i entuziazmojnë po themi të rinj. Dhe ne kemë një sfidë që ta bëjmë arsimin profesional një alternativë interesante zhvillimi karriere. Në qoftë se ne shohim listën e profesioneve që mund të kualifikohesh në arsim profesional, nuk është frymëzuese për aspiratat për ëndrat e një 15 vjeçari. Dhe ne po nuk e bëm kështu, jemi duke folur për gjëra përtej realitetit, sepse ne po nuk joshëm klientët, ato 15 vjeçarët, ne bëjmë teorikot. Kërkoj falje se ndërhyra. Falenderoj. Atëherë po kaloj mikrofonin aktualisht tek Shqipja që është profesorse Tumo Sënda Tiana për të përmendur pikërisht iniciativën që janë duke ndërmarrë këtu dhe se si çfarë roli los pikërisht tek ta të rinj dhe çfarë ka parë deri më sot përmes praktikës së tyre. Shqipja. Faleminderit Ryan. Pak shkurtimisht për Tumon. Tumo lindi si iniciativë e Fundacionit Amerikan Shqiptar për Zhvillim dhe Bashkisë Tiranës, pikërisht duke parë këtë mundësinë dhe boshllëkun që kishte tregu për një shkollë të tillë ICT për moshën e ulët, pra nga 12 deri në 18 vjeç. Pra është pikërisht kjo moshë e cila ka pasur më shumë akses ndaj internetit apo ndaj teknologjisë që herët dhe është kjo moshë që nuk ndahet dot nga pajiset elektronike, nga celulari, nga kompjuteri. Dhe pse jo, këtë kohë që shpenzojnë me këto pajisje elektronike, ta shfrytëzojnë për të marrë një aftësi, le të themi. Dhe kjo është e koncepti mbrapa Tumos. Pra, ne kemi tashmë 8 disiplina që ofrojmë, që është robotika, 3D modeling, graphic design, programimi, kemi game development, kemi edhe pjesën kreative si muzikë, filmmaking. Të gjitha këto janë të mbështetura, le të themi, në pjesën teknologjike, pra me pjesën teknologjike, me pjesën digitale. Edhe programi është formuluar në mënyrë të tillë që dhe fëmijët ta kenë si lojë, pra lozin, provojnë dhe duke provuar mësojnë. Pra këtu i zhvillohet critical ajo të menduarit kritik apo të menduarit analitik dhe duke munduar të zgjidhin ato aktivitetet, problemet që dalin në ato mini ushtrimet që kanë. Ato zhvillohen, pra dhe mësojnë gjëra të reja. Tumo ka si program është i bazuar në tre shtylla, le të themi, kryesore. E para është mësimi individual, pra çdo student që vjen këtu, përgjatë një muaj të parë, individualisht, sheh dhe provon, le të themi, në formë loje, aktivitetet të ndryshme nga këto 8 fusha studimi. Dhe në krye të një muaj, ai tashmë ka zbuluar se çfarë i pëlqen, pra ku do të fokusohet më shumë, dhe zgjedh 4 prej tyre. Dhe këto 4 prej tyre pastaj zhvillon me workshope të ndryshme, ku në workshope ka një workshop leader që është një ekspert i fushës dhe punon për një projekt të caktuar, pra bashkë me një grup të tjerë studentësh. Dhe në fund të këtij workshopi, studenti del me një punë të vetën, të cilën e vendos në një portofol
personal dhe kjo do jetë pasaj diploma e ti kur të mbaroj kursin. Pra, tu më nuk lëshon diplom ose certifikat, le temi letter, por të lëshon këtë për, ti ke këtë portofolin ku ke grumbulluar të gjithë punët e bëra prej teje, që është një CV e pasur, le temi, në të ardhmen kur do shkojnë në tregun e punës. Ambienti është, le temi, kyqëshini, është një sipërfaqe rreth 1240 metra katror. Kemi 5 sala workshopi dhe 100 poste pune, pra për një sesion. Kjo na jep një kapacitet për 1000 studentësh në javë, pra që qarkullojnë në Tumë. Deri ne filluam në nëntor dhe deri tashti kemi rreth 600 student në 6 grupe studimi që vinë mbas mësimit në shkollë. Për ta bërë më interesante ne kemi futur edhe këto klubet, le themi, të cilat mund të zhvillohen pas orarit të sesioneve në Tumë. Në këto klube, ato të shka mësojnë, le temi, në për sesione, mund të çlirojnë kreativitetin dhe të kryojnë vetë bashkë me fëmijë të tjerë, me studentë të tjerë, ku promovohet edhe interaction, pra ndërveprimi me styre, edhe puna në grupë, si rrjedhim e i edhe i studimit ose mënyrës të studimit në Tumë. Për momentin, disa statistika po jo japë që janë 20% vajza dhe 60% djem, çka është shumë impresive, dhe beton, sepse vajzat janë goxha të fokusuara në pjesën teknologjike dhe sidomos në programim, coding, pra. Dhe ke pjesët artistike, si që është muzika dhe filmmaking. Mosha, kjo është shumë interesante, që mosha, ose, le themi, grupi më i madh i studentëve është tek mosha 13-14 vjeç, pra janë ata që janë më të interesuar dhe më eager, më të dëshiruar të marrin pjesë. 55% vijnë nga shkollat private dhe 45% nga shkollat publike dhe 16% janë të subvencionuar nga bursa. Ne kemi hapur tashti një program bursash të suportuar nga Bashkia e Tiranës dhe nga Banka Credings, ku vazhdojnë aplikimet dhe vazhdojnë dhe pranimet për bursa. Fushat më pëlqyera janë programimi dhe game development nga të 8 disiplinat, ndjekura nga graphic design, dhe çka na bën shumë optimist është që e pëlqejnë shumë këtë lloj mënyre të mësuarit. Pra, ku ata mos kanë një profesor që t'i diktojë se çfarë të bëjnë, por nëpërmjet një produkti apo një projekti të marrin guidance, pra të marrin udhëzime se si mund ta bëjnë më mirë dhe të nxisin të kërkojnë se si të përmirësohen, le themi, duke kërkuar. Ne në qendër kemi edhe këto Tumë trials që kemi vendosur të bëjmë për fëmijë që nuk dinë qoftë do i pëlqen të programi apo jo. Ne kemi ofruar dy seanca palës, pra që mund të vinë ta provojnë për dy seanca dhe në qoftë se i pëlqen mund të regjistrohen dhe deri tash na ka rezultuar shumë suksesshëm. Kemi shumë biznese që ne janë ofruar për të parë se çfarë si është kurrikula. Okay. Si është kurrikula që përdorim, çfarë mësojnë këta fëmijë që nesër pas nesër të jenë këta kontingjenti që do kanë mundësi të marrin pjesë në internshipa në kompani dhe korporata që janë të që janë tashmë të stabilizuara në Shqipëri. Kjo për sa i përket programit të Tumës, jemi shumë optimist
që domethënë në këta student do gjejmë element të cilët do zhvillojnë startupet e ardhshme në një periudhë shumë të shkurtër. Shqipe, ishte shumë interesante prezentimi juaj, dhe më interesante akoma që u lidhe pak më parë me diskutimin që u bëni dhe Fationi, përse përket pikërisht roli që duhet të ketë mësimi dhënësi, që tjetë pikërisht ai i ofrimit të udhëzimit apo të udhëzuarit të nxënësit, mënyrën se si ai duhet ta marrë dijen. Ju tashmë, ti që ne po i themi, ju e pas keni aplikuar, në patjetër që mezi presim që qendra juaj ta shikojmë tek piramida dhe të jetë çka patjetër që këtë kapacitet sa më shumë, që sa më shumë të rinj të kenë mundësi që të jenë në pjesë atyre. Patjetër i ftoj të gjithë për atë trial, për pjesën e provës që mund të bëni tek tumë, ta provoni, dy ditë është falas, të rinj që njihni apo më radh, por çfarë ka në fakt shumë interes është fakti që ju bëhet një thirrje në fund pikërisht që këta të rinj jo vetëm të marrin disa dije që të jenë më të mirë dhe të mburen për portofolin që ata kanë digital, që kanë online, por pikërisht sepse me këta portofol jo vetëm mund të aplikojnë dhe të punsohen, duke qenë rezume e tyre tashmë është ky portofoli digital, por bëhet thirrje gjithashtu dhe për sipërmarrjen, për startupet. Në fakt dhe kjo është një pikë shumë e nxehtë, pikërisht sepse dy le themi nga pikat kyçe që ka pikërisht dhe agjenda digitale, sa i përket edukimit, është pikërisht aftësitë digitale që ne po flasim gjithkohës, dhe aftësitë sipërmarrëse. Kështu që unë jam shumë, le të themi, interesuar të ta ndjekë pasapi punën tuaj, kështu që urim për ndëmtej. Megjithëse praktikat që bëhen nga institucione apo akademike që kanë apo profesionale, tarsim profesional apo formim profesional, në fund ka një qëllim, është ai, thamë që thamë pak më parë, i çelësisë së sipërmarrjes ose punësimit të tyre në sipërmarrje ekzistuese. Kështu që unë kam kënaqësinë të ftoj për të marrë fjalën Olgertën nga Balfin Group dhe për të përmendur pikërisht se nga sfidat e tyre për sa i përket të rinjve apo kënaqësimit të tyre për sa i përket tregut të punës. Shumë faleminderit, shumë faleminderit një herë për ftesën. Nuk janë të shpeshta aktivitetet ku Balfin Group është pjesë e paneleve të tilla, për shkak edhe të angazhimeve të shumta që ne kemi vetëdijës së brendshme. Është bukur kur dëgjon që tashmë edhe institucionet arsimore përpiqen edhe të jenë një hap më përpara drejt kërkesave që biznesi ka. Në fakt Balfin Group është një grup i cili vendos është një aktor kryesor në tregun jo vetëm shqiptar, por edhe në rajon. Ne jemi prezant në 7 vende të botës. Jemi me më shumë se sa 5000 punonjës. Innovation ka qenë një nga vlerat tona kryesore që në fillimin e këtij grupi dhe për ta rritur edhe për ta bërë sa më të ndjeshëm këtë vlerë, kemi vite tashmë që krijojmë një summit të përvitshëm ku kompanitë konkurrojnë ndërmjet tyre për idenë më të re inovatore. Unë jam pjesë e Manet ECI, që është një kompani e Balfit Group, kompania lider në sektorin e ndërtimit dhe zhvillimit pronave të palueshme. Dhe pikërisht kjo kompani ka fituar edhe summitin e parë të innovationit, po flasim këtu e dy vite më parë, kur ne flisë se si teknologjia mund të përmirësonte, digitalizimi mund të përmirësonte proceset në ndërtim, që duket pak si tabu, sepse jemi mësuar tashmë që ndërtimi ka ato proceset e veta standarde. Po në fakt ishte një ide shumë interesante, e cila u vlerësua nga juria si më inovatorja, ne kemi filluar të implementojmë, mund në tre faza. Faza e parë kishte të bënte me fotografimin e projekteve në 3D. Në Koral, gjitha projektet tona ishin të pozicionuar në një SharePoint të veçantë, ku secili punonjës mund të futej dhe të shikonte në 3D se si ishte ecuria e projektit. Kjo bëri që kostot e kompanisë të reduktoheshin ndjeshëm, për shkak se një nga projektet tona kryesore është në palasë dhe jo çdo punonjës duhet ishte nevojshëm që të shkonte dhe të vizitonte palasën për të parë se si projekti po ecte ose kostoi testet për të llogaritur se shërbimin që projekti po merrte. Faza e dytë në fakt ishte po shumë interesante dhe kishte të bënte me realitetin virtual. Unë tani po dëgjoj. Me realitetin virtual, një teknologji kjo që bënte të mundur që nga zyra me anë të syzeve virtuale
ne të mund të shikonim se si ky projekt do të ishte në përfundimin e tij. Edhe vendosnim se të kishim mundësi të ndikonim që në fazat e para për gjëra që ne nuk na dukeshin të përshtatshme. Dhe faza e tretë që është më interesante dhe që jemi duke punuar tani, ka të bëjë me realitetin e shtuar, që do të thotë që nëse ne jemi në një godinë të tillë dhe duam bëjmë dhe kemi bërë një projekt për ta ndryshuar, ne vendosim një realitet virtual mbi një bazament real dhe shikojmë se cilat do të jenë problematikat reale, por jo vetëm vizualisht, por edhe ato më tekniket, të cilat do ta bënin problematik ndërtimin e këtij objekti. Kjo gjë bëri që ne të kishim koordinime dhe saktësi shumë të mirë në projektet tona, absolutisht ulje kostosh, por edhe nxitje të shitjeve të projekteve tona, sepse klienti në çdo moment, nga cili vend i botës që mund ishte, ne shesim projekte për gjithë botën, mund të futej edhe në kohë reale të shikonte virtualisht se si po ecni gjitha punimet në ndërtesën e tij. Edhe të vendoste dhe të thoshte për gjëra që nuk mund t'i pëlqenin dhe do donte t'i ndryshonte dhe ne humbi kështu kursenim shumë kohë për të bërë ndryshime më vonë. Këto janë gjëra që unë po mundohem t'i them për të treguar që biznesi në fakt ka vite që po kërkon edhe po ngulmon në shtimin e kapaciteteve, në teknologji, në krijimin edhe thirrjen e atyre potencialeve njerëzore të cilat kanë për bazë jo vetëm të përshtaten me risin, sepse edhe kjo ka nevojën e vetë, por gjithashtu të jenë pjesë dhe të nxisin inovacionin në çdo proces ditor që ato bëjnë. Përveç këtij samiti të përgjithshëm, çdo kompani e grupit ka në politikën e vet të vlerësimit të punonjësve një çmim i cili është çmimi i inovacionit, që jepet çdo punonjësi i cili ka sjellur diçka qoftë edhe shumë të vogël, por që ka ndryshuar procesin e tij ditor, ose në kosto, ose në shpejtësi produkti. Dhe kjo gjë patjetër i nxit çdo punonjës të kompanisë që tjetë edhe ta vendosi veten e tij në kushte si mund të optimizojë realisht proceset. Ne kemi qenë gjithë dëshmitar në fakt se sa shpejt i ndryshoi kjo periudha e pandemisë të gjitha gjërat, se sa shpejt u detyruam të përshtateshim me punën online, se sa problematika kishim në fillim edhe vazhdojmë të kemi me sigurinë e informacionit që u përmend edhe është edhe vazhdon të jetë konfidencial gjithë kjo shpërndarje kaq e madhe që ne po bëjmë, por kjo gjë ka lënë një gjurmë edhe një shenjë kaq të madhe dhe gjithë lehtësia që biznesi, por edhe vetë punonjësi, pati nga ky proces ishte aq fitimprurse, saqë kjo nuk do ndaloj as me përfundimin e pandemisë. Tashmë është kthyer në një rutinë edhe stil jetese dhe stil të punuari, i cili do vazhdoj për shumë gjatë. Kështu që gjithë jemi në interes që ta bëjmë sa më efektiv tashmë. Edhe duhem patjetër panele të tilla, por një ndërveprim ndër institucional për të nxjerrë në pas se kush janë problematikat kryesore dhe si ne mund të zhvillojmë qoftë edhe që në fillim fare kur janë student, të rrisim ato me mindsetin për të qenë krijues edhe inovator, por gjithashtu që është shumë e rëndësishme me mindsetin për të përshtatur ndryshimit. Një problematik kryesore që shikojmë fakt me punonjësit është që nuk është shumë e lehtë kur ti prezanton diçka të re për ta. Gjithmonë ka një dyshim nëse kjo gjë është për të mirën e tyre, nëse kjo gjë do sjell realisht, sepse nuk është e thjeshtë që ti ndryshosh mënyrën se si ato kanë punuar më parë. Kështu që një nga sfidat kryesore që biznesi ka sot është që punonjësit e tij aktual ti trajnoj dhe ti përgatis për të ardhmen, që ato të kenë një mendësi të hapur për të përballur ndryshimeve. Dhe mua më vjen shumë mirë që në panelin e sotëm kemi prezent institucionet ndryshme të cilat mund të kenë ndikim që në gjenezë, që tek fëmijët, që tek studentët, që tek personat e interesuar, për të krijuar ato tashmë që të rriten me një mindset të tillë, që të përshtaten më shumë me nevojat që biznesi sot ka. Ne në fakt jemi nga ato kompani që i përqasemi vetë institucioneve, ne kemi qenë edhe me Skills for Jobs në takim, falenderojmë shumë në kolegjin profesional, kemi jemi drejtuar dhe atyre, me Tumon kemi bërë disa takime në fakt edhe për sallat këtu, nuk presim, ne iniciojmë, edhe na vjen shumë mirë që kjo periudha e pandemisë në fakt i dha shtysë edhe shumë faktorëve të tjerë që të vinë një hap drejt biznesit. Është në interesin tonë që rekrutimet e së ardhmes të jenë sa më afër pritshmërive tona dhe kostot tona për trajnime dhe për zhvillim për këtë staf, mos jenë ato që ne kemi aktualisht, sepse vazhdimisht ne gjithmonë më shumë i rrisim kostot për trajnim të stafit. Dëgjova në fakt nga zotria më parë që përmendi që 99% e kompanive investojnë në teknologji, por vetëm 25% e stafit i përdor ato.
Un kam dyshimet e mia se si në stati e merë informacionin nga kompanit, në fakt, në base dhe ju gjithë kompanit janë në standarde tona, por realisht një nga iniciativa që ne shikojmë shumë që del nga stafi në procesin vjetor të performancës, në cilin çdo njëri nga punonjësit bashkë me supervizorin e vet vendos planin e tij të zhvillimit, është që të gjithë ngulmen shumë në përmirësimin edhe në trajnimin e tyre në aftësi teknologjike, për të përdorur të gjitha pajisjet që kompanitë vendosin në dispozicion, sepse është parë tashmë që vetëm kjo është rruga drejt suksesit. Faleminderit. Më falni. Mund të shtoj diçka rreth pjesës së investimeve në teknologji në institucione? Do vim të kë fjalla juaj, në sa të mbarojnë të nderuarit panelistë, dhe me njëherë do vim të ju. Që që kërkojnë dhjes, me të prisni pak durim. Vida, faleminderit shumë për prezentimin dhe vërtet shumë interesante dhe aji shumë interesante dhe aji shumë me rëndësi inkurajuse. Inkurajuse sepse vërtet institucionet si puna të që janë panelit dhe të tjerë, duan të kënë një qasje sa më të madhe me sipërmarjet shqiptare, por që jo gjithmonë ka qenë lehtë kjo qasje dhe ndaj ndoshta këngurim që ekziston mes tyre. Dhe kur ka pas qasje të tillë, ndoshta nuk ka qenë shumë i vërtet, nuk ka qenë, le themi, shumë i qëndrueshëm si marrëdhënie. Kështu që ne shpresojmë që të rritet më tej, disa nga teknikat që ju përmendët i ndatë me neve, shpresojmë të përdoren, le themi, gjithësisht në supermarketet e tjera. Vlen shumë interesante fakti që nga këmështrimi, le themi, i qasjes burim njerëzore që promovoni dhe keni çmim të inovacionit, por kjo pavarësisht le themi që risis nga këmështrimi i burimit njerëzore, por që kërkon gjithashtu burimin njerëzor shtesë. Pra kërkohet duhet të jetë një drejtues inovacioni apo një specialist inovacioni që kupton që ky është inovacion apo jo, dhe ndoshta e promovon këtë lloj shpirti në sipërmarrje. Po. Jo vetëm që ekzistojnë këto vlerësues, por kemi një panel ndërkombëtar me 4 dy zonja dhe dy zotrin të cilët bëjnë vlerësimin e çdo ideje. Edhe nuk shikohet vetëm në aspektin e ashtë fitim prurse për kompaninë, sepse patjetër kjo është diçka që ka rëndësinë vet, po shikohet se çfarë kjo ide do të ketë impaktin tërësor në gjithë kulturën e që kompania jonë kërkon të udhëheq. Dakord, sa po e bëhet pak më të vështirë situatën, sepse imagjinoni një supermarket, ndoshta që janë aq të mëdha sa tuajat, të duan të bëjnë diçka të tillë, kështu që do ishte interesante nëse të mundonim ta krijonim këtë model, ta bënim, ta zvoglonim, ndoshta ta aplikueshëm edhe për bizneset e vogla ndoshta të mesme, kështu që. Po, absolutisht. Është shumë start dhe shumë ndërtimi frymëzuese, realisht. Faleminderit që ndatë me neve, patjetër që ne jemi këtu për të ndarë ndërtimin me ju, ardhëm tashmë është me Kolegjin Profesional të Tiranës. Për të promovuar më tej këtë marrëdhënie, le themi, të dy anshme dhe me win-win, pra në shumë këndvështrime të gjithë fitojmë, dhe të shikojmë mundësinë dhe më tejshme për të promovuar me parë nevojat që ka sipërmarrja shqiptare dhe mundësi që t'i adresojmë këto nevoja në kohë dhe në cilësi. Dhe duke folur, le themi, për adresimin e disa prej tyre nevojave, duke që përmendur, le themi, teknologji si që janë realiteti virtual apo realiteti, le themi, i shtuar, i përforcuar, që ju përdojnë një emerald, që janë teknologjit cilat, le themi, vështirë se ofrojnë sot në institucionet arsimore klasike në Shqipëri, por që është një thirrje që ndoshta duhet të fillojmë dhe të shikojmë përveç se atyre aftësive standarde që jemi mësuar deri më sot, por ndoshta të shikojmë për te i drejt 2030-ës, si që përmëndë dhe e në pak më parë. Atëherë, jam kurios të dëgjoj dhe Hadin, dhe cila të themi pikërisht më themeluse e ICT Akademi, dhe cila dhe mund të ndajmë me këvështimin e saj, duke që se ka vite në fushën e trajnimit, të aftësive digitale, dhe të shikojmë nga këvështimin e saj, cilës për shtypja. Faleminderit Arion. Kënaqësi që të jem pjesë sot e këtij paneli dhe për të diskutuar për një temë realisht që është shumë e domosdoshme sot. Ajo që doja të përmendja ne jemi sot në kuadrin e ditës së kreativitetit dhe inovacionit, patjetër doja ta filloja duke qenë se jemi dhe po flasim për digitalizimin, do të kushtoja një rëndësi edhe ditës është dita e vajzave në ICT.
kështu që unë nuk do ta lija pa e përmendur. Që përfaqësojmë, ju japim një peshë shumë të rëndësishme të Albanian ICT Academy. Albanian ICT Academy më vjen mirë, jo se po e prezentoj në fund, po për të përmbledhur një panoramë që ndoshta edhe një diskutim më mbrapa me pyetje mund ta plotësojmë. Të gjithë përmendëm sa rëndësishme është teknologjia, sa shumë e ka lehtësuar jetën gjatë kësaj periudhe. Ndoshta mundet të kujtoj jo vetëm eksperiencën ime personale, edhe pse ne jemi në fushën e teknologjisë dhe kemi shumë zgjesh përdorimin. Ato muajt e parë të karantinës kemi qenë të gjithë në një trysni, sepse ajo përshtatja sigurisht nuk ka qenë shumë e thjeshtë. Tashmë na është kthyer në një normalitet ku të gjithë jetojmë dhe ndoshta na ka lehtësuar jetën aq shumë. Eno përmendi që e kishte harruar këtë pjesën për të arritur në kohë në një aktivitet. Ndërkohë ne na ka ndodhur që paralelisht duke qenë se jemi online, jemi në disa aktivitete ndryshme, të zhvillojmë mësimin online, të bëjmë disa punë njëkohësisht. Kështu që është një komoditet. Një nga pikat që u përmendi ishte pjesa e edukimit në moshë të hershme. Do ta filloja me këtë pjesë për Albanian ICT Academy, edhe pse ne ofrojmë edukim profesional, është një nga iniciatorët e para në Shqipëri, themeluar në vitin 2014, ku ka filluar edukimi në moshë të hershme. Alfa që përmendi Fationi, prandaj thash më vjen mirë që jam në fund, sa unë kam mundësi që të përmend një nga avantazhet kryesore të akademisë, ishte ajo mosha e hershme. Ne i fillojmë trajnimet në moshën 5 vjeç. Në 2014 i kemi filluar fillimisht me grup moshën 7, qofse do t'i ndaja 7, 12, 12, 15, 15, 18, student, profesionist, staf e kompanisë dhe para 4 vjetësh kemi futur edhe moshën 5 deri në 6 vjeç. Që ju siguroj të fillojmë edukimin digital në moshë kaq të hershme, personalisht për mua ka qenë një eksperiencë shumë e veçantë, pa dashur pastaj një punë shumë e madhe me prindrit. E kemi shumë thjesht të themi që teknologjia na lehtëson jetën, por duhet marrim përsipër gjithë sfidat e edukimit për të edukuar jo vetëm brezin e ri, por për të edukuar njëkohësisht prindrit, profesionistët në kompani. Më vjen mirë për eksperiencën e Balfit që punon shumë me stafin, ka shumë kompani që punojnë për zhvillimin e kapaciteteve me stafin, por akoma kemi një boshllëk shumë të madh në përdorimin e teknologjive. Nga statistikat të ndryshme ne dëgjojmë shpesh edhe u përmendën këtu që ka shumë nevojë tregu për edukim digital. Çfarë duhet bëjmë ne që tregu të plotësohet me këtë edukim digital? Dëgjojmë shifra shumë të larta që universitetet nxjerrin studentë të diplomuar në secilin nga këto fusha, në secilin nga këto profile. Por nëse dalim në treg, ne shikojmë që realisht tregu nuk është i plotësuar. Dhe flas për eksperiencën e Shqipërisë, por kjo ndodh edhe jashtë, ndodh shpesh që shumë studentë janë diplomuar, ndërkohë ne nuk i shikojmë duke punuar. As i programues kanë marrë diplomën në inxhinieri, kanë marrë diplomën në programim dhe nuk i shikojmë duke punuar në profesionet e tyre. Kështu që është shumë e rëndësishme, do ta përmend në fund për t'u rikthyer pak në një për të plotësuar prezantimin e akademisë, është shumë e rëndësishme që ne të punojmë me kurrikulat. Albanian ICT Academy synon edukimin e një gjenerate të re në fushën e teknologjisë e informacionit, duke filluar që nga mosha më e hershme dhe ka zhvilluar kurrikula, të gjitha kurrikulat të ndara sipas grup moshave që unë përmenda. Deri në personalizimin e kurrikulave për kompani të ndryshme në fushën e teknologjisë që ne na vijnë dhe sipas kërkesave që kanë për stafin e tyre apo për të rinj që duan të punojnë, ne punojmë, kemi një grup i cili punon me personalizimin e kurrikulave për këto kompani. Shtrirja fillimisht kanë qenë, unë e kam përmendur edhe në një takim tjetër, kanë qenë fillimisht 5 kompjutera, jo një hapësir kaq e madhe sa Tumo, që unë dua të përgëzoj dhe më vjen mirë që është na është bashkuar në këtë rrugëtim dhe Tumo, se kam qenë një nga ideatorët e para që e kam filluar shkrimin e idesë projektit të Tumos me bashkë me kolegë të tjerë para shumë vitesh. Dhe sot jemi të shtrirë në gjithë Shqipërinë, jo vetëm fizikisht, por falë kësaj eksperiencës online, sigurisht na ka dhënë mundësi që ne të shtrihemi në gjithë Shqipërinë dhe të punojmë me shumë të rinj nga rajoni duke zhvilluar edukimin online, nga rajoni që ne i kemi ose dhe shumë të rinj shqiptar që jetojnë dhe studiojnë jashtë. Tjetër pikë e rëndësishme është janë standarde
qartë që unë i përmenda dhe në fund, dhe në qofë se kalojmë mbrapa ajo që do përmendja është shumë e sukseshme, Edira kishte një nga grupet e forësit që ne vete kemi trajnuar dhe në qofë se Edira e kishte aty në rastin e suksesit që ata arritën të fitoni çmimin e dytë dhe kam fituar 3 vite rjesh çmim të dytë për konceptin inxhinierik. Ata fëmi kanë ardhur tek ne 10 vjeç, i kemi që janë trajnuar dhe akoma vazhdojnë dhe sot kanë suksese nga më të ndryshmet. Disa nga partnerët që njëkohësisht ne t'ju japim mundësi këtyre të rinjve edukimin digital ne mund ta zhvillojmë lokalisht, por duhet jemi koshient që i japim një edukim i cili motivon dhe ju jep mundësi të rinjve të punojnë globalisht kudo, të punojnë nga Shqipëria, të kalojnë në vende tjera dhe këto janë disa nga partneritetet dhe projektet që ne i kemi sjellë në Shqipëri, janë gjitha patenta ndërkombëtare dhe ju kemi dhënë mundësi të rinjve të marrin dhe vazhdojnë marrin pjesë dhe në secilin nga këto, përjashto këtu unë kam përmendur kemi dhe RISIN dhe Bankën Botërore, cilët i kemi partner, në projektet e tjera nuk kemi pas vit që të rinjë nga Shqipëria të mos kenë sjellë çmime. Dhe do theksoja këtu që kemi një potencial shumë të lartë, vetëm se këtyre të rinjve duhet t'ju japim mundësitë e duhura që vërtet e para të edukohen në mënyrën e duhur dhe e dyta ne t'ju krijojmë rrugët e duhura që këta të rinj të marrin pjesë dhe të tregojnë potencialin e tyre. Kështu që në secilën prej këtyre më mbrapa janë disa foto ilustruese që tregojnë çmime të ndryshme, unë mund të përmendja Olimpiadat e informatikës, Olimpiadën e metropoleve që është zhvilluar në Moskë dhe të rinj nga Shqipëria kanë fituar çmimin e dytë. Do përmendja përfaqësinë që kemi për Olimpiadën Junior, e cila vjet fatkeqësisht nuk u zhvillua, do zhvillohet në Kipro, por nuk u zhvillua për shkak të situatës dhe aktualisht jemi duke punuar ishte për në vitin 2021 që unë e kam lënë sërish 2021 shën që të vinte Olimpiada Ballkanike do të zhvillohet në Shqipëri dhe është vendosur për më vonë jemi për momentin në situatën e pandemisë. Të janë disa nga momentet, aty keni mosha nga më të ndryshme, është bërë një punë shumë e madhe realisht dhe janë trajnuar, në gjithë se do përmendim, ne i punojmë rreth 2500 fëmijë çdo vit në gjithë Shqipërinë, që po marrin një uri dhe edukim digital, dhe rreth 500 student nga të cilët thuaj se 80% janë të gjithë të punësuar. Pa përmendur këtu që një pjesë e madhe e tyre kanë hapur startupet e tyre ose punojnë freelancer dhe tek pjesa e punësimit do theksoja edhe 14-15 vjeçarët të cilët punojnë online gjithmonë me lejen e prindit sepse kompaninë ndërkombëtare janë shumë strikte në këtë pjesë, me një orar shumë të reduktuar dhe në qoftë se ne flasim për edukimin digital apo për digitalizimin, arrin sigurojnë të ardhurat të cilat në rrogat në Shqipëri nuk akoma nuk konceptohen nga persona që janë me shumë vite eksperiencë. Në qoftë se rikthehem, ndoshta dhe pjesa e slajdeve mund të kaloj më mbrapa, por në qoftë se rikthehem, çfarë ne duhet të bëjmë? Pam që tregu ka shumë kërkesa për edukimin digital. Është shumë e rëndësishme që të përmendim që punësimi është i sigurt. Për një punësim të sigurt, për kërkesa kaq shumë të larta, ne duhet i mshojmë fort edukimit, tre pika do përmendja, edukimi në moshë të hershme, arsimi profesional në moshë të hershme, ne kemi mundësi të identifikojmë potencialet, sepse kjo është një fushë e cila ka nevojë për potencial. Jo gjithkush mund të arrijë të punojë në nivele shumë të larta për pjesën e programimit apo zhvillimin e aplikacioneve apo përpunimin e sistemeve në të zonave shkencore, të cilat kërkojnë një përgatitje. Kështu që edukimi në moshë të hershme përveç se do orientojë të gjithë këta fëmijë në profesione të së ardhmes, por edhe do të identifikohen njëkohësisht potencialet për këto profile. Përgatitja e kurrikulave, dhe këtu do theksoja arsimin profesional, përgatitja e kurrikulave të duhura, të cilat i japin mundësi të rinjve të përgatiten në një kohë shumë të shkurtër, me kosto shumë të ulta dhe duke u përshtatur me kërkesat e tregut. Sepse teknologjia zhvillohet dhe ecë me një ritëm shumë të shpejtë dhe ne duhet gjithmonë të përshtatemi tregut me këto kurrikula. Gjë që nëse rikthehemi te universitetet, nuk është aq e thjeshtë që universiteti të bëjë updateimet e kurrikulave, duhet një periudhë më afatgjatë. Kurse arsimi profesional sigurisht mund të bëjë një përshtatje të kurrikulave në një kohë shumë të shkurtër. Dhe pjesa tjetër është shumë e rëndësishme, pjesa e riaftësimit të moshave më të rritura. Stafet aktuale që janë në kompani, digitalizimi ka sjell edhe papunësi, reduktimin e këtyre personave nga vendet e punës realisht, që
Kjo duhet bërë një punë shumë e madhe si nga kompanitë, si nga qendrat e trajnimit profesional apo aktorët e tjerë, qoftë politikat shtetërore, që të mundet të sjellin format e duhura për këto stafe të kompanive. Këtu njëkohësisht do sillja dhe eksperiencën tek edukimi profesional të Kolegjit Profesional të Tiranës, ku njëkohësisht jam pjesë, i cili është një institucion i arsimit lart 2 vjeçar dhe ka bërë një punë shumë të madhe sërish me edukimin profesional me studentët, ku në këto formate 2 vjeçare studentët arrin përgatitjen qoftë në profilet ICT, inxhinierike, pjesa e mekatronikës, më janë disa profile dhe këtu mund temi që edhe këtu rreth 80-90% e tyre nuk punësohen pasi diplomohen, por që në vitin e dytë thuaj se janë të punësuar. Mund kem shumë për të folur, nuk e din që ose o zgjata shumë. Gjithsesi ju falenderoj, kënaqësi e rion për ftesën, faleminderit. A dhe të falenderoj ty gjithashtu që ndatë me ne eksperiencën tuaj dhe është kënaqësi do të panoj që në farë mënyre dhe TUMO dhe ICT Akademi në fakt së fokusohen të kë arsimi digital dhe të edukimi digital për moshat e hershme dhe qëfar shof atë loj energjia pozitive mes jush, atë që zakonisht në si përmarja është vështita të shikosh dhe kjo ndoshta edhe nga fakti që ju i kuptoni dhe ju për më dhe pak më parë fjallën tënde që pikrisht në Shqipëri ka shumë vend ende për të punuar për arsimin profesional. Moshat e hershme, që përmend gjithsesi këtu, dhe që në mënyrë që sipërmarrja të marrë një punonjës të edukuar, të arsimuar për profesionet digitale, kryesisht për të tjera patjetër. Por gjithashtu një element që ndoshta që kërkon ndoshta pak më shumë adresim, që është pikërisht dhe riaftësimi i punojësve aktual që ekzistojnë. Dakor, kështu që ju pres që misionet si këto tuajat ta adresojnë këto shumë shpejt, duke qenë se është një element që ka nevojë për të adresuar gjithashtu. Falenderoj gjithashtu faktin që përmendë elementin e fund gjithëpërfshirës. Në sensin se ka një kryefjalë këtu është pikërisht gjithëpërfshirja. Gjithëpërfshirja pa këmbështrimin e supermarketeve, që qoftë edhe ato supermarketet të vogla, të cilat nuk kanë kapacitet për të trajnuar, të kenë mundësi që diku të marrin këtë lloj shërbimi që punojnë tyre të riaftësohen me këto aftësish, gjithëpërfshirja që ndoshta dhe ai fermeri që bërë më pak më parë dhe që është në vende le të themi të largëta që rurale, të ketë mundësinë që të marrë dijen, ajo që themi e drejta digitale, dhe gjithëpërfshirja për më pak më parë dhe nga shqipja që gjithashtu dhe barazia gjinore, që të shikojmë më shumë vajza dhe gra në fushën e aftësive digitale. Edhe pse paneli jo në fakt është e kundërta, është 20% gra dhe 60% ndryshe, por që për tjetër. Që që falimderit dhe për iniciativën që mjenë të tila që për gjithëpërfshirja. Tani duke qenë se jemi në ditën e vajzave në ICT, edhe këtu jemi në digitalizim, Risia ka qenë një nga partnerët, një nga nismat që ne kemi pasur, që janë vajzat në ICT, ku kemi filluar, kemi trajnuar, në fakt e kemi filluar me një kategori shumë delikate, vajzat që kanë humbur kujdesin prindëror. Kemi trajnuar fillimisht rreth 30 vajza, ju kemi ofruar trajnime dhe të cilat sot në mbi rreth 24 janë të punësuara, janë trajnuar vitin e kaluar. Kjo iniciativë vazhdon falë shumë partnerve të tjerë, që ne vazhdojmë, trajnojmë vajzat tashmë jo vetëm në Tiranë, por si që thash në gjithë Shqipërinë. Faleminderit edhe për këtë hapësirë me që jemi në vajzë ditën e vajzave në teknologi. Bravo vajzat, forca. Atëre, Fationi kërkoi një ndërhyrje të shkurtër? Po. Me që përflisim për gjithë përfshirjen, aty të regoj një histori shkurtër. Vitin e kaluar, po shifshim të dhënat administrative e shkollës Gjergj Canco. Gjergj Canco është një prej shkollave profesionale që operon Tiranë dhe ofron dy drejtime kryesore, elektroteknik dhe ICT. Nga dhënat administrative ku shohim shkollën nëndjeçare të origjinës, se po mundona me përmirësu mënyrën se si bëjmë marketing të targetuar, pra cilave shkolla do i shkojmë, ku ka një farë tradite, ku nuk ka, etj. Kuptuam që në drejtimin elektroteknik ka mjaftueshëm, ka goxha nxënës si vin nga zonat periurbane, po themi ku diun Dome, Lakna, gjithë këto rrugë që çon për në Rinas apo në Durrës. Asnjë nxënës nga shkollat nëndjeçare që ishin të zonave periurbane nuk studionte për teknologjinë informacionit dhe komunikimin në shkollën Gjergj Canco.
Ne them he dietë rëshës, tu ka potencial të madh, se Zodia ka fal talentin gjithë njësoj, pse nuk u bë, pse u dashka me qenë ku nga qyteti për më bë tiks. E fillum një fushadhe në një gjashtë shkolla të këtyre zonave dhe u hapën dy klasa më shumë në këtë vit akademik tek teknologjia e informacionit dhe komunikimit. Dhe në fakt kanë 46 nxënës që erdhën nga këto gjashtë shkolla 9 vjeçare të këtyre zonave, ku diun çanati Mirit i Bab Muslimi, komitetin që është në pez, po themi. Dhe ti shef që këtu ku ka një urban në për këto zona që janë disi më të aksesueshme për shkollën njerëzore, tashmë u futën. Na doli problemi dytë që këta vinë nga familje të cilat, po t'ju thush që djali tik ose vajza tik mëson, po duhet me e blej kompjuter, se s'mund bëhet specialisti teknologjisë e informacionit dhe komunikimit, qyqja 500.000 lek. Dhe hapen shumë e shumë diskutime, se po mendoja për tumun, unë jetoj të fresku, unë nuk e kam të aksesueshme me sjell fëmijën tim këtu. Dhe kur ti fillon dhe e mendon këtë dimensionin e përfshirës e sa më shumë njerëzve, ka kaq shumë dinamika që ne kemi kaq të vështirë t'i kontrollojmë, t'i përmirësojmë, sa që t'lumë menja. Por të vjen me plas kur shkon në Vlorë dhe të shërbejnë kafen jurist, ekonomist, që ka një 3-4 vjetë që ka marru masterin, e dytë e të tretë akutin zë qfarë, dhe bëjnë asgjë gjatë vitit dhe punojnë një 2-3 muaj në shërbimin hotelier turistik e shumë rrallë. Po, isha sa më shumë nisma që mundohen me zilë të ngërshet vogla, se ka kaq shumë për të reguluar, po kaq shumë kompani po ka nevojë për specialistë të teknologjisë informacionit dhe komunikimit, dhe është e sigur që po të studiosh aty qysh në arsim profesional, vazhdoj universitetin në qoftë se ke nevojë ta marrësh atë kartonin po dush, por është e sigur të puna. Këtë e shohim se kompanit po vuajnë shumë. Isha më pak jurist do bëjmë edhe më shumë drejtësi dhe isha më shumë teknologji informacionit dhe më shumë ekonomisë. Faleminderit, të fatjon që ndave me ne pikërisht. Mënyrën e promovimit pikërisht të ICT-së dhe gjithë përfshirjes të vajzave në aftësi digitale dhe në shkollat edukohet të një aftësi digitale. Në fakt, që farë është e vërteta është pikërisht kjo element, që gjithë përfshirja, kur përmëndë pak më parë, ka një aspekt shumë të rëndësishëm gjithashtu. Faktin që përmëndë pak më parë, si përmarjet e vogla të cilat s'kan mundësis, nuk e kan aftësin paguse për të marrë këta ekspert, qoftë për marketing digital, qoftë për bërë një faqe, qoftë për të bërë një program me radhë. Kështu që ndoshta këta të rinj që futen dhe kanë mundësi të bëjnë këto praktikat që përmendi pak parë dhe shipja dhe hati, ndoshta përmes këtyre praktikave, ndoshta me kostet të ulët, kanë mundësi që t'i ofrojnë këto shërbime edhe këtyre supermarketeve. Kështu që sa më shumë bazë të kemi, aq më shumë dhe do punsohen, dhe ata duke mësuar, duke bërë, le të themi, këto detyra kursi me këto supermarketë të vogla që s'kan aftësitë të tyre paguese, por dhe ato fitojnë nga një këndvështrim sepse ka mundësi të marrin teknologji, ndoshta jo në nivelin një profesionisti, por ama fillojnë diku. Ndërkohë që dhe gjithë të rinj do fillojnë të aftësohen duke pasur mundësi për të provuar pikërisht nga natyra. Atëherë që meqenëse po flasim për gjithë përfshirje, për të rinj, për vajzat, atëherë un kam këtu me mua pikërisht një vajzë e cila dëshiron të ndajë ekspresën e saj. Që ju lutem. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Siciliana, mi që po flisit për vajzat tu, studioj për dekën e teknologjisë informacioni dhe komunikimit pranë kolegjit profesional të Tiranës, më bani se kam emocione. Jam nga ta persona që besoj se teknologjia është shumë e rëndësishme, ajo bën pjesë në përditshmërinë e gjithse cilit. Gjatë semestrit të parë, neve zhvilluam lëndën e bazave të bashkimit evropian, institucionet të bashkimit e bazave, më falni, bazat e bashkimit evropian, institucionet dhe politikat, ku na krijoi një mundësi në hapësira të reja mendimi dhe interpretimi në lidhje me rolin e bashkimit evropian. Ajo që doja të theksoja është se teknologjia ka ndihmuar në shumë aspekte, sidomos në fillimet e pandemisë, ku ndihmoi shumë në zhvillimin në fillimin e pandemisë, ku u bë mbyllja e shkollave dhe universiteteve, dhe le të them se u bë shpëtimi i nxënësve dhe studentëve dhe e cila i shndroi komunitetet dhe platformat digjitale në një mjet mjaft të rëndësishëm për ata.
fëmijët dhe familjet gjithashtu filluan dhe ju ju drejtuan zgjedhjeve digjitale më shumë se kur më parë për arsye punësimi, për punën, për biznesin, për shkollën e të tjerë. Sot produktet e shumta dhe shërbimet janë në dispozicion digital, gjithashtu kompjuterat përballen me një konkurrencë të fortë në mbar botën. Pra, teknologjia digitale ndihmon shumë dhe ruan një rol të rëndësishëm në krijimin e vendeve të punës në të ardhmen. Pra, le të përdorim teknologjinë sa më shumë. Shumë faleminderit. Cecilia, faleminderit. Dhe gëzojmë që një femër nga afër. Në fakt, Ceciliana, unë tani e marrë vesh që ishte Ceciliana dhe që pas kam studente. Po thuaj se kam bërë gjithë semestrin, kam haruar lënda në fakt e bazat e BBS, dhe me fokus pikërisht agjendën digitale. E mbaj mend Sicilian që shkruan dhe dilte aty në ekran, por që se tani përfitoj tani po njoh. Në fakt që është shumë interesante që dimi vajzat kudo që janë një fuqi patjetër shumë e rëndësishme. Dhe jo vetëm prej Sicilianës, por shumë kolegëve të saj, por dhe nga eksperjenca ime gjithashtu kam që pavarësisht ndoshta pas në kohë kur kam qenë ka punuar le të themi në kompani të ndryshme nga Vodafone, kompani të tjera të mëdha. Pavarësisht se vajzat apo ishin le të themi në pakic numrit në stafin që ka pas drejtoria e IT-s, ato kanë qenë ndoshta personat më të besueshëm për të bërë një punë me rëndësi. Kështu që edhe pse ne mund të kemi qenë 80% kemi qenë djema apo burra në drejtori, fakt ajo 10-20% që ka qenë vajza ka qenë ajo që ka bërë ndoshta 80% të punës, apo 80% punës me rëndësi, në volum pa tjetër që bënin burat apo djemët. Që kjo të regonë njërë që fakti që cilësia dhe produkja të mundë sjellin. Ajo që ka vlen, pare se të hapur panelin nëse ka dikush për të shtuar diçka tjetër, ose dikush nga të shtuarit që është virtualisht pra nesh, dëshiroj le themi të bëj një në farë mënyre një përmbledhje. E para gjë që është e rëndësishme për të përmendur që aftësi digitale. Aftësi digitale, nëse do bëja një përkufizim, unë do ndendaja në tre nivele, siç është edhe në mënyrën klasike që përmendet edhe në literaturat politika që Bashkimi Evropian përmend, por dhe akademik të ndryshëm. Është niveli bazë, është ajo që ne quajmë le të themi alfabetizmi digital. Pa alfabetizmi digital do thotë që çdo një person që ekziston në Republikën e Shqipërisë duhet të di mënyrën që të si futet në internet, si të kërkoj informacion që i duhet, si ka mundësi të bëj një CV, apo një informacion bazik. Pra, kjo është ajo që ndërmi duhet promovuar gjithësisht, ndoshta nga çdo lloj institucioni i mundshëm. Më pas, janë dy nivele të tjera, që është aftësi digitale që janë të nivelit specialist, dhe të nivelit të përparuar, aftësi digitale të përparuara. Specialist do thotë që përmend pak më parë, përmendni ajo që 90% e kusur, le të themi, kompanive shqiptare investojnë në teknologji, por një pjesë e vogël e punësve të tyre e shfrytëzojnë atë teknologji siç duhet. Kështu që ndoshta këta, ky personel, ky numër të punojësish që është aty ka nevojë pikërisht për këtë aftësim, le të themi, digital në nivel të specializimeve. Në nivel i avancuar është ai që përmend pak më parë dhe nga Edlira, pikërisht nëse ne duam që të rrisim kapacitetin e përthithës të fondeve dhe jo vetëm duke le të themi duke sjell vërdall vetëm çfarë potenciali ka tregu i Shqipërisë, por ndoshta duke nënkontraktuar, duke me nënkontraktim të marrim shërbime jashtë Shqipërisë, atëherë na duhet më shumë punë për sa i përket aftësive të avancuara në fushën e aftësive digitale. Kështu që për këtë pjesë ne qëndrojmë të hapur për të parë le të themi se cilat pyetje mund të adresohet më shumë. Ajo që vlen në fakt është pikërisht fakti që se si këto aftësi ndikojnë drejt për së drejti në rritjen e konkurrencëshmërisë së sipërmarrjes shqiptare. Dhe ne këtë duam të shikojmë sepse në një periudhë post pandemie duam që çdo sipërmarrje shqiptare të heci dhe jo thjesht në mënyrë një lloj stagnacioni të pres se do bëhet më mirë, kështu që po pres me minus apo po ri, le të themi me pa të ardhur pa fitim sepse do vi klienti nesër ditë. Dëgjejmë mënyra inovative, si që përmendi pak më parë në Olgerta nga Balfin Group, se si të promovojnë stafin e tyre, se si ofrojnë inovacion, qoftë nga marketingu, nga shitja, nga përmirësimi proceseve të tyre të brendshme. Si e si që të rrisin nivelin dhe
produktivitetin e këtyre supermarketeve. Para se të kaloj le të themi tek tëftuarit që jemi në online virtualisht, kemi diçka tjetër nga ju që okay, atëherë paneli është i hapur, kishim dikë nga që do të marr fjalën nga tëftuarit që janë virtualisht. Atëherë tani është koha. Nëse e keni të sikleshme të flisni, mund të në shkruani në chat. D'akord. Atëherë përshëndetje. Po, Lazer, përshëndetje. Si jeni? Atëherë unë jam Lazer Ngjeçaj, ish student i Kolegjit Profesional Tiranës, aktualisht i punësum. Dhe faleminderit për ftesën. Atëherë unë po flas për eksperiencën time në teknologji dhe po flas për eksperiencën time në teknologji dhe mënyrën pse e dua teknologjinë. Atëherë që nga problematika më e madhe globale që është Covidi, që na ka lehtësu shumë punë teknologjia, që nga mësimi online, mënyra pagesave, transaksionet dhe të tjerat. Teknologjia është një gjë që unë e du shumë për vetë faktin që më ka ofruar me u punësu mirë, me marrë një rrogë shumë të mirë, sepse fakti është fakt, më thanë që shumë pak e din teknologjinë dhe ka shumë vlerë. Atëherë, ka dhe një gjë të mirë teknologjia sepse të jep mënyrën me vetë pagu, për shembull si mund të hapesh një small business, si nga konfigurimi i kamerave sigurisë, sistemeve të alarmit, marketingut, faqeve të internetit, website-it, programimit e tjera. Dhe kjo është një thirrje, po të them për gjithë bashkëmoshatarët e mi, që ta shohin një sy tjetër teknologjinë, jo si diçka të pamujtur. Unë aktualisht punoj si administrator rrjeti tek një kompani call center. Menaxhoj rreth 150 kompjutra dhe një sistem VoIP-it që funksionon në kompani. Dhe diçka tjetër që dosha me fol për teknologjinë, për çka shifet një gjë shumë e mirë te teknologjia është mënyra se si po e shëron, ta themi në thojza botën, duke ke fillu nga po të marrin problematike e madhe ngroja globale për shembull, duke fillu nga makinat elektrike që po zhduk një gjatë madhe dhe nga mënyra e lehtësimit si pritja në rradh apo diçka tjetër që mund t'i bash online që nuk ka nevojë më të sorollatesh në për institucionet edhe gjëra të tjera. Zet, të falenderoj për ndërhyrjen. Realisht, dy pikat e më rëndësishme për mënde, e para është që je pikërisht mishërimi asaj që po flasim, se si e arsimi profesional sjell mundësinë e punësimit dhe një pagë dinjitoze siç për mënde. Dhe dyta, ajo që ti për mënde, jo vetëm që e shikon nga kërështi personal, por e shikon dhe këtë element do të promovosh tulli vlere dhe do që ti jesh një lloj ambasadori i digitalizimit, që të lutem vazhdo bëje në çdo formë që ti ke mundësi. Në kafe, online, në çdo gjë. Atjetër që po. Faleminderit. Erdhi digitalizimi në Shqipëri. Faleminderit Lazer. Atëherë po jap marr rastin që të ndaj fjalën pikërisht edhe me Fabianin, kolegu joni. Do rri këtu në mënyrë që më shikoni. Faleminderit. Unë qëmë Fabian, punoj tek UNDP-a dhe përveç asaj jam edhe pjesë e SciDev, Qendra Science Innovation for Development, të ja tani po të gjohë. Dhe përveç asaj kam edhe një 20 vite që kam dhe mësim në vocational training, pra në trainime profesionale dhe në rang universitar. Dua të them dy aspekte që më ngacmuan nga diskutimi dhe që mendoj janë relevante dhe është dita e inovacionit, kështu që duhet patjetër dalim çik jashtë atyre koncepteve standarde që kemi diskutuar deri tani. E para, pandemia në Shqipëri, si të gjithë vendet e tjera, solli një kështu zhvillim të vrullshëm edhe të papritur digital, por ishte edhe një mundësi e munguar për shkak të mos përgatitjes, qoftë nga pikpamja edukatorëve për dhënien e mësimit, atyre që e përthithën mësimin, studentët, dhe ekonomistë në përgjithësi, bizneseve. Bizneset në Shqipëri që përdorën platformat e rrjeteve sociale apo format të tjera të shitjes,
rallkush krijoi një vlerë të shtuar, strukturoi biznesin dhe proceset e punës, që çfarë do bëj kur kjo gjë do mbaroj. Pra do kthehemi prapë të shesim në mënyra tradicionale apo do vazhdojmë në këtë ritëm dhe të thellojmë avantazhet e krijuara digitale duke rritur tregje, duke parë mundësitë reale për të bërë biznes. Pedagogët ishin pa përgatitur, nuk e kapën dot ritmin, shëndruan atë që bën rëndomt, lexuan slide në duke përdorur platformat online. Nuk përdorën asnjë nga metodë ose po themi rradh kush përdori metoda të reja inovative dhe studentët përthithën informacionin nëpërmjet pedagogëve dhe nuk e shtyn veten në përgjithësi që të marrë informacione shtesë duke ju dhënë mundësia, pra kohë më shumë, nuk e harxuan këtë kohë për shkuar një orë në trafik në shkollë për të kthyer kohën e kafes reduktuar gjithë pjesën tjetër, pra mund të ishte një mundësi e artë investimi, por sigurisht që nuk e patën të mundësi, ose nuk e shfrytzuan. E gjitha kjo për mendimin tim, duhet dalë në pikën e dytë të diskutimit tim dhe për ta mbyllur, është sepse unë e quaj këtë problemi i të menduarit në formë tabelare. Unë mendoj që ky është problemi më thelbësor që kemi ne sot, edhe duke qenë që ky panel është shumë i ndërlidhur me aftësitë për të investuar në ato sfidat e të ardhmes, fondet që një pjesë ju e menaxhon, programet që keni dizenjuar, ndërhyret që po implementoni, janë shumë e vlerë dhe shumë me interes, por duhen parë në aspektin e inovacionit. Tabelare do të thotë që kur unë më dha një sfidë para 3-4 vitesh për të dhënë databaza jo relacionale dhe gjysmë strukturuara, pata vështirësi të jashtëzakonshme për ta kuptuar. Megjithëse kam 22 vjet, që jap mësim. Sepse unë mendoj në mënyrë tabelare. Zoomi që shikojmë atje është në mënyrë tabelare, ndërkohë ne këtu nuk jemi në mënyrë tabelare, jemi vendosur në një strukturë komplet tjetër. Informacioni nuk vjen i strukturuar. Informacioni sot është i kudo ndodhur në dimensione të tjera i shpërdar në hapësirë. Qofse duam të fusim gjërat në tabelë, ne kemi humbur këtë betejë. Principi është i thjeshtë, por gjithashtu shumë sfidues. Materialet që ne përgatisim dhe formën se si po mësojmë brezineri për të përdorur teknologjinë është në formë tabelare. Dhe është një fatkeqësi shumë e madhe, sepse sistemet që janë dizenjuar elektronike në përgjithësi në botë janë dizenjuar nga njerëz si unë që e kanë nisur edukimin në formë tabelare. Me tabelën e shumëzimit, qoftë ta kthejmë kështu fare thjesht fare. Të rit s'kan qasjen digjitale si parësore. Ata vajza ime për shembull, unë nuk e kam marrë përsipër që të mësoj informatikën vajzës time. E kam prukë tumo. Edhe është një nga studentët tu, sepse nuk e kam shumë të vështirë që unë t'i transmetoj ato dije që për mendimin tim janë strukturuara keq. Sfidat sot janë që të kesh informacionet dhe të gjenerosh kontentin, të gjenerosh informacionet, të përdorësh dijet gjithë në platformën digjitale. Ne bëjmë punë në cloud dhe pastaj fajlin e kalojmë në një folder në kompjuter. Unë nuk e kuptoj se si kjo mund ndodhi akoma, kjo është e menduarit mbrapsh. Edhe kompanitë, me shumë respekt për BAFIN dhe për gjithë grupet e tjera që eksplorojnë në augmented reality dhe në virtual reality në gjitha këto, mendojnë që si të marrin atë që është në realitet, në çfarë ndodh në terren për ta transformuar në formë digjitale. Ndërkohë bizneset më suksesshme sot janë ato janë edhe quhen disruptive innovations, që kanë filluar dhe lulzojnë dhe punojnë vetëm në platforma digitale pa u materializuar në vend. Po ju jap shembullin e cryptocurrencies ose Bitcoin. Atë nuk ekziston, praktikisht nuk mund ta gjesh Bitcoin me pa fizikisht, sepse nuk ekziston. Kjo është çështja. Ne duhet të pajisemi për të përgatitur një gjeneratë të re që të jetë kompetitive në 5-10 vitet si ta kolegët tu dhe 20 vitet të ardhshme, dhe ne mos të përgatisim artizanët e ardhshëm të IT-së që do të përdoren nga kompanitë e mëdhaja që do shkruajnë kod, ose si që thonë thojza, pa dashur të ofendoj të rritë, po computer monkeys, që mund të afusë dhe vetën aty, por ata që janë inovator, që nuk mendojnë formë tabelare, që përqasin teknologjitë të reja dhe krijojnë në përmjetë saj mundësie të ardhë që është krijuar nga digitalizimi. Faleminderit.
Fabian, faleminderit. Në fakt na duhet një mbyllje të tillë, duke qenë se jemi afër përfundimit dhe kemi kaluar kohën, kërkojmë ndjesë për këtë pjesë. Dhe kjo mbyllje ishte vërtet më interesante sepse lidhet edhe me temën e sotme, që është dhe ditën ndërkombëtare të krimtarisë dhe inovacionit, dhe kjo është pikërisht një thirrje për të qenë më krijues. Shpresoj që le të themi iniciativat të kësaj natyre me aktor të nderuar si le të themi që kanë përfaqësuar le të themi këto sesione të tyre këtu në këtë paneli, por edhe shumë të tjerë që nuk janë këtu. Jam i sigur që janë duke bërë punë të mirë. Kam dhënë që duke marrë parasysh që kjo thirrje nuk i shkon vetëm donatorëve, projekteve që ndihmojnë digitalizimin, institucioneve të cilat punojnë në arsimin digital, por si përmarjeve gjithashtu, të gjithë së bashku të kemi mundësi të punojmë më fort rresaj, duke qëndruar vetëm tek një fakt i fundit, që strategjia e Bashkimit Evropian për 2030, atë dekadën që përmendëm digitale, është pikërisht që 75% e sipërmarrjeve të futen dhe të transformojnë teknologjinë, infrastrukturën e tyre në cloud, siç përmendi Fabiani. Ndërkohë ne në Shqipëri as 60%, 58% e sipërmarrjeve në Shqipëri akoma nuk ka një faqe web, faqe interneti. Ne imagjino sa punë që duhet të ndërpjesë, por kjo është për të një thirrje, për më shumë punë, më shumë optimizëm, dhe ndoshta iniciativa si këto tonat do thotë që kam më shumë mundësi për të punuar në këtë tregu. Kështu që inteligjenca artificiale, themi regjistrat e shpërndarë, le të themi që përmendëm pak më parë më radh, kjo është e ardhmja, të gjithë së bashku kam idenë që punojmë fort patjetër për aftë digjitale, që do të ndihmojnë sipërmarrjet dhe sipërmarrjet të ndihmojnë ekonominë e vendit, por asnjëherë pa haruar gjithmonë të kemi parasysh në gjithë përfshirjen. Qoftë bazë gjinore, qoftë njerëz themi që s'kan mundësi për të marrë këtë lloj dije. Gjithë rastin e një herë, të falenderoj. Po, atëherë një fjalë të fundit. Po, e notë lutëm. Do të them, kam përshtypjen që kanë ruam një elefant madh këtu. Po flasim për një mirë publike, që është arsimi, apo zhvillimi ekonomik, apo inovacioni, dhe nuk kemi partner nga institucionet publike. Qeveria, institucionet publike ka një rol të domosdoshëm dhe shumë të nevojshëm në këtë lloj diskutimi. Dhe pavarësisht modeleve, pavarësisht eksperiencave, nëse këto modele dhe eksperienca nuk arrijnë të bëjnë institucionale apo qoftë të adaptohen apo të kenë një lloj ideimi strategjik se ku po shkon ky vend, atëherë diskutimi jonë është thjesht diskutim midis kolegësh dhe partnerësh që nuk na çon asgjund. Dy janë çështjet. E përmendi pak Fabiani, to skills që ne po ndërtojmë sot për sot, vërtet po hapin një lloj tregu të ri pune, po mos harrojmë që ky treg i ri i këtyre njerëzve që po formohen sot në Shqipëri synojnë jashtë, punojnë jashtë Shqipërisë. Vlerën që ta Fabiani nuk e kthjellin në Shqipëri, pavarësisht se pandemia ka kontribuar te kjo punë. Tani ideja është do rikthehemi edhe një herë te profesionet e tjera që investohet publikisht dhe shteti paguan para që njerëzit shkojnë për shkolla dhe ajo aftësi pastaj përdoret dhe fiton, gjeneron të ardhura apo një jetë tjetër në një vend tjetër. Është normale në botën globale, por kam përshtypjen që diskutimi jonë parësor është se si është kontribut tek zhvillimi ynë ekonomik në Shqipëri. Dhe si po e sjell ky zhvillim inovacionin dhe si do përshtatet saj këtij inovacioni. Dhe dyta, roli i institucionit publike është tmerrësisht i nevojshëm sepse pa institucionet publike nuk ndodh ai kapërcimi kualitativ që ka ndodhur në vendet e tjera. Mos harrojmë se unë rikthehem shpeshherë shumë Izraelit, ka qenë vend bujqësor në vitet 60. Me një investim të madh është rikthyer dhe është bërë një nga vendet pararoj nga pikpamja e inovacionit dhe investimeve në ICT. Mos shkojmë më larg, po shkojmë ke Estonia. Estonia është vend i vogël krahasueshëm me ne. Në një vitin 90 ka qenë pak a shumë në të njëjtin nivel me ne. Ku jemi sot? Thjesht me një orientim politik dhe një vendosmëri politike që do arrim pas 20 vjetësh, duke futur ICT-n në kurrikulën që në moshën e vogël, sot Estonia prodhon Skype-in edhe ka hapur edhe programe të reja të digital citizenship që quajnë.
Tani këto janë ato që ne duhet të kam përshtypjen dhe duhet të diskutojmë me partnerët tan publik. Ka modele në për ndërmarrje që po flasim, 30%, 26%, vende si Irlanda, ndërmarrjet financojnë fonde për trajnimin e stafit dhe burimin njerëzore. Tani këto janë modele që ekzistojnë, ne nuk kemi se të shpikim rrotën. Ne thjesht duhet të orientohemi dhe thjesht duhet bijem dakord, duhet kemi një lloj dëshire të madhe nga ana politike që ky vend ta kaloj këtë lloj sfide në mënyrë kualitative. Faleminderit. Unë të falenderoj. Në fakt realisht ishte halka që mungonte sot, me shumë të drejtë. Në fakt është një halkë e cila themi ne japim gjithmonë rëndësi, unë si studius, si kërkus, si sipërmarrës dhe si koordinator i modulit të Jean Monnet tashmë. Qasjen ndaj le të themi organeve publike vendimarrëse deri diku e kemi shumë të kthjellët dhe shumë të teksuar. Faqi që mungoj sot do të nuk do të thotë që ky informacion dhe ky diskutimi jonë këtu panel do qëndrojë mes nesh. Në fakt un kam kontakt me një nga këshilltarët e Ministrisë të Ekonomisë, ka qenë shumë e hapur për të marrë informacion me disa nga Ministria e Arsimit gjithashtu, duke qenë se jemi duke punuar me arsisin, po pikërisht që është plani që janë duke bërë për strategjinë e aftësive digitale. Kështu që çdo kontribut të dhënë deri më tani këtu në këtë panel, të jenë sigurisht që do mundojmë të jem sa më i besnik atyre fjalë që kanë thënë juve dhe të jenë sa më të drejtë për drejtë. Shpresoj patjetër që edhe ku komponent që është edhe komponent publik, atë që ne e quajmë në akademi dhe në këtim triple helix, pra helix i trefisht, që është pikërisht arsimi, është sipërmarrja, por është edhe publiku. Dhe themi qeveria, elementi vendimarrjes së qeveritare. Kështu që falënderoj atë me këtë koment të fundit me shumë rëndësi. Shpresojmë gjithë përfshirje, gëzuar ditën e krimtarisë dhe inovacionit dhe shpresojmë që sa më shumë shqiptar ta përqafojnë këtë lloj nisme dhe vitin tjetër ndoshta të kemi më shumë të brezit alfa apo Y dhe më radh që të jenë këtu me mes nesh, ne të jemi pjesën e paskuintave. Faleminderit një për kohën tuaj, është shumë e nderuar që isha mes jush. Faleminderit shumë. Gjithë. Në vitet e tjera.